dal. Ai që ti të qesh, të ngrihet e të dal. Këtu është skenë e dritës, e shpirtit ton të lirë. E qeshura së bashku, na bën dhe më të mirë. Të bukurën kërkojmë për mesër mujëson. Por pesha e politikës si malmin e rëndon. E marim bashkë me kafe, si super narkotik. Më mirë në lërë pa punë, se sa pa politikë. Tundim as një gisht për halët që në zonë. Por kur në thot partia, të qitë jemi në kamë. Shikoj me respekt, shdo lolo dhe nukur. Dhe voga ti fiton, kush në të njenë më shumë. Në jemi për voga mia, jemi për voga mia. Dhe të qeshim, të qeshim, të qeshim bashk. Në jemi për voga mia, jemi për voga mia. Dhe të qeshim, të qeshim, të qeshim bashk. E shojmë si armik atë që është i parë. Të vrasim për një gardë, të djegim kontën parë. Këndojmë vesh në stadiume, ne himnin kombëtar. Ne himnin kombëtar. Ushtrimi nga të parët, na vjen si një jehon. Të qeshim me gomerët, këtu në skenën tonë. Këtu në skenën tonë. Jemi për vokalia, jemi për vokalia. Ne do qeshim, do qeshim, do qeshim parë. Që juve që po në ndishtë një të momente në përmjet ekranit të Top Channel dhe juve që na keni zbukuruar sonë të salën e Portokalis. Nisi keni ardhur. Mirë mbrëma gjithve dhe nga unë. Tani mo ju e dini që kjo salë nuk është vetëm një salë shfaqesh, por është po ashtu edhe forumi më i rëndësishëm i humorit dhe një shtëpie madhe me energji pozitive, mikpritse për gjithë shqiptarët kudo ku ndodhen. Shumë bukur e the fjalë, shumë bukur e the, po atë shtëpia, të lutem hiqe nga fjalori, se 4 muaj shtëpia, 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 shtëpia. Sa e ditë më pyeti gruaja, ku je në shtëpi, thash, Big Brother, tha, moj në shtëpi, moj në shtëpi. Po, pra, po. Por tani një që është momenti që të qëjojmë pak atë qetësinë që vjen mbas stuhisë të Big Brother, mbas stuhisë të zgjedhjeve. Është momenti që të merremi pak më shumë me veten dhe ta shohim jetën pak më shumë pozitivisht, apo jo? Ashtu është në fakt, javën që kaloi ne ishim pushim sepse ishin zgjedhje. Po, po. Dhe kemi ardhur të javë me fuqi të reja, me energji të reja këtu. Tek Portokallia. Ja, Portokallia, po. Në skenën e Portokalliston prej nga ku në fakt vjen edhe një porosie shumë e veçantë. I mbani mend të gjitha ato premtime që ju bën përpara zgjedhjeve? Gjithë me radhë. Vërni vatë në vesh, mbani mend mirë, sepse keni gjithë të drejtën e botës që të kërkoni llogari për to, dhe nëse nuk realizohen, ti drejtoheni me gisht mashtruesve. Kështu që mbani shnim, sepse do vinë zgjedhjet prap, ngrihni zërin, sepse vërtet është koha maskarenve, po adheu është i shqiptarëve. Dhe me këtë mesazh shumë të qartë dhe të drejtë për drejtë, ne do të shkëputemi për pak minuta publicitet. Ju mos u largoni, sepse Portokalli fillon vetëm pas pak. Publicitet! E keni parasysh se si në ditët e sotme komshin nuk njen me njëri tjetrin dhe është për të ardhur keq në fakt se si prezantimet e para mes komshinsh bëhen nëse ka ndonjë incident ose problem të përbashkët që përfshin dy palët. Njësoj sikur ka ndodhur dhe tek ata sonte, familja Astari. Si jeni, mirë? Mirë, faleminderit. Komshiu jam. Po?
Ma athiri qik babin, lutem. Dë sekonda. Nuk është babi shpi. Ashtu? Po. Po në pashë arë në shpi, pra në erë ato. Po nuk është prea shife. Opa! Hamër për këtër, igli, qatë dode. Një sekonda. A ka mundësi mos t'i bjesh më derës? Qa do? A ka mundësi thrasësh babën datë, nuk kam pume të unë, kam pume babën datë, thyrë babën. Digjo këtu ti, zotri. Deti im ka për të larë borgjin. Deti im është nga ta bura që merë borgj për të larë borgjet. Nuk e pëse vjen këtu ti, t'na bësh presion, t'i bjesh derës, t'i babam datë nga shqetson. Qetson, i gotë se nuk m'ka lek borgj baba jotë mu. Aha, dinë ma ditë se s'qega për të viju. Po ta me vërma, nuk është babi shpi, se kene të rraf për te! Ik tani! Ua? Ik kërgo! Pa hape dirë në poluce a mun! O dedi hape dirën! O dedi! A shepre që ke babë mrena! Tarë do mërti, zotri! Bërës ti! Me fmi, se s'merësh me burrët ti, merë më mu, po të majti. Pa, unë ty kam një orë që po të thresme, shë qyrë që dole për jashtë. Të talë unë për jashtë? E mërë ti dash për jashtë. Dil ti për jashtë. Më mërë të jashtë, për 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 jashtë. Qa ishte kjo lëvizje që bërë ti tashi? Pa, hoqa qafë më, se në lujti mëq. Ti në hoqa qafë e neo, pa. Sot mot s'nar të gjithë. Kush është? Jena komshin. Nuk është babi në shpi. A me derë në vajta që të qasëm si njerëzit, merë në vesh. Pa hala pra, se s'ka lezet. E nisëm e kom në rabume. Ta njëzim dhe jenë nga fillimi këtë muabet. Nga fillimi? Se dushme, bjerë dhe erë dherës, ne pëfutë nga mrena. Qenë të këshu, qenë të këshu, me këtë alë ashtima. Qaj jë mërë këto njërësu, qaj mërë këto njërësu? Si edhe mje? Po ti pëtë alë ashtë me mundi? A doj nga fillimi pra se përna bojnë lomës. Filoj dhe, filoj, filoj. Qaj filoj me pa hajte këtu se s'ka marë për të talë, në zotri. Ka marë se kam halë. E nuk ikim nga këtu, nuk shkurin nga këtu pa ma në gjuhalën që kam. I ka lepë për këtër se se për asë i gjohë. Nuk u shkullë të ti, pa të gjuhalën, ha? Pa? Pare të të gjohëm në qahalën ke. Në piko, banja! Shumë mirë, të të gjohëva, shkoha në kohë të këmë shiru lëkë. Po, kam për ta në mikë. Urdhëro, prap ti! Ore, a e kupton që ta dedi shkoha në kohë të këmë shiru lartë, që ke? Po juve pra jeni komshi u lartë! Si jemi neve, ne jetojmë katë parë! Pa pra, ju jeni katë parë, unë jam bodrum! What? Në bodrum? Një sekundë. Ua! Ua, që familje mërë, ua, qërë njerëzish! Jemë, jetojmë bodrum ti? Pa. Një sekundë. Ti jërëjmë bodrum? Pa! Pas ka më kishë e ne! Unë të mësur! A bash pa të derën t'i më... A flinë njerëzit u asë flinë ati! Lishë për dorë, pa më tragoke gjumë t'i mu, se kam i orë që pi i derës! Eta e dy për jashtë ati! Kam halënë! S'ka ma për të talën tu! Qalë ke? Ta thash jërë që piko banjë shpijt për teje! Nga e dit ti? Që të vjep pikimi nga banja ime. Si për shpis time? A shpia jote? Edhe? Si për banjës time? Êshtë banja jote? Ja! Këtu ka bote. Se ne kena po punime në shpi. Dhe aty ku kishim banjën, kemi po dhomen për qunin. Pa banjën ku e ke cu? Aty ku ishte, thjesht futëm krevat për qunin. E shef pra që banjën e ke aty ku e kishe? Sotime, po jo, pra nuk është banjo jo, është dhoma e qunit, pa përësisht që bëjmë në atë. Po nuk më interesohë që botit e banjë qunit të dhoma qunit, mu më interesohë që banjë shpistime pikon e pik.
Zdo të pikoj banja, bëj çat dush, mas gjithë sa dush. Po me ta gjeti zgjidhja unë. A mon mërë. Që mos të pikoj më banjo. Ha. Do ikë shë këtu. Po do ikë se mu bon dur cop. Ate e shive që të bësh. Do bësh dhe ti punime si ne, dhe nga banjo bëhet salon, guzhin, aneks, çat dushti, dhe nuk do të pikoj më banjo. Mirëmbrëmshëm. Ta gjemi. E mo të ta gjemi dhe ti, mja, në mo Tyson eja njerë, eja. Një do të kiti për Tysonin. Po ku e mo? E mblodhe vetën, mo. A? E mblodhe vetën. Se me qarë kisha unë. E mo mjërë dhe ti se mënyrë të shprehuri, po si e njerë, si e? Po si jam, do t'ala barin, e kam vendosu. Po shqyqyrë, këtë thuaj. Më ka futu ndjenja pendese, siklete, bu. Po normal, si ti fusë shtrupit lë lëgjëra, shto do kesho taj son, siklete, alucinacione, ankthe, që s'ti e pa? Po jo me jo, se kam ga jo, se ashtu jam si kalu unë, po po lam skena moj, po bem turpe me njerëzit. Se, more, qëfar ke burë të një? I vdish gjysh i shoku tim të ngusht. Gjuna. Edhe vajta unë, se gjyshka e ke i denë. Po pra gjyshka, po hëmë. Futem në shpia unë, më thonë në këta, futu këte nga burat, ta si që zakoni. Po? Ula me zburave unë, zora nga gjepa gjera që kisha. Po? Edhe poria, kur në një moment mi pje qeshura. Hama, tani, po si më qeshësh në vaki dhe ti? Po qarë me unë dëgjoja gratë që qanin dhe mua më bëshe si ka nga im vamullus me getoar selimin, mo. Jem njo! Ja jem një këshu po të themoj, nuk e mbajta të bërë. Jem njo gjë, po turp mo. Dola priashta, dola priashta. Po si shte skena me madhe kjo. Se? Skena me madhe ishte kur u ktheva unë. Qa kishte ndodër mo? Blodha vetën unë, futem në shpi ku shikoj tym dy njaja. Shikoj paketën që kisha lanë në tavolinë. Mas më thuaj. Ma kishin shpërndarë burat moja ty. Po sa cigar ka kishe, mo? 16 cigar ka po të thembre, të 16 mi kishin pire. Shikoj burë atë unë me sy të kuq, si vizë, shikoni njëri tjetri në sy këshu, edhe qesh një silencioso. Bo, thash unë. Ore, përmblidhu një, thash njëta, njëse kemi ardhur për tjetër gjë këtu. Së më dëgjon të njëri me po të the... Po mirë, ma Tyson. Po ku do që shkon, betëm të lashe të qënë, ha? Moj të betoj, mu në mundova beti qetsoja. Po do t'i ty mi kishte vajtur nga gratë. Nga këtë që përbërë një vjo? Po. Ande kishte kaluar situata nga, jem njo, në tërmete, bën kjo të shika, shika. Për zotin, një nga tezet bën të twerk mbi divan, po të themor. Ama pa mos të talë, tani, po që ke këto? Gjeja që më trembi mua ishte një burë në cep. Po më shikon të venerva. Po të shikon të ty? Po, mos të ashun antidroga, ka ardhur që, kupto. Qa thua, po këtu e paske ngrën ti? Po, i vajta, ne mo gjatë gjithë ashun, s'po më flistaj. Gjatë gjamë, i thashun, qarë do? Ore, më tha mua, unë jam dajoja, kush është ajo gruaja që po tundet mbi divan? Qarë thua, më i thashun, se e një fis, puta la, kuptonu? E, të mërshme. Pas ta ju fiksua, ku e ka shpinenca, më trego shpinencës të është. Ore, na, gjatë gjithashun, da një tërky burë t'i ke arruar këto sporte, shmeresh me këto punë. E, pa paske lën namore, po i paske kryuar njërzve, ka që shumë siklete, mo aty. Po që siklet me siklet kisha unë, po të fejtë. Sikleti? Po për zotin me, ata e arruan allin fare, moj. Po thoshim se pëvonojt orkestra. E kam seriosisht. Tezet e ati u gjveshën të tëra nga robat e zezra dhe më dollën me bluzka të bardha me një shkrim këtu. Me thurje me Luizin. Akoma, tezet. Dhe të u organizua një debat i fuqishëm pasaj. Si në Top Story. Për efin, për daljen e partë të efin. A mos ja fut kod. Do me thënë ishte strategia po loje. Kupton ti me qarë mereshin me turpe. Ka shpasja këtyrë ato? Këmerve. Me e bukura nga të tëra pasaj që u lëshova dhe... A si kishte dhe bukura? Po, me bukura ishte Donika, komshia. Vërtit eshe në përshpikshu. Vërtitu, tak i del për para pasyra. Nisi po bënd e mua bet me pasyren. Si e, mirë, të roni vetë. Të mere, u përshafua me pasyren, po të them dhe. Dhe kulmin e arritën kushurin të nga Vlora. Pse, po këta? Qëtësi e madhe, aty thash unë, jemi ratë, kur dë gjohet një. Iso? Iso, ja, ore, qërë bëni, thash unë, e po do të amarim një tha për shpirë të gjyshkës, kuvdon me. E të mërshme. Më turpruam, re, po të them. Po, turpi madhe. Po mirë, mataj, se nuk ishte njeri i aty që si kështë zënë këtë bari? Kishte me. Ha, kush ishte? Unë. Po mi pinë 16 cigarë, kata ta. Po sa zjati kjo situatë? Kjo zjati dhe të tretat, të them të drejta.
Po tallesh ti më. E po tash ata të nesër më kërkuan prapë, u dash nga një cigar kund të kalonin dhimbjen, kupton? Di, çneri ma, nuk e di tashm, po të kisha un ty fëmijë, që s'm thua edhe teta. Nga po nder më të madh nuk do kishte për mua, se do ti kisha si çka si ty, edhe nuk do më lini çupka të bia në tokë. Mirë, mirë, se i miri edhe kështu. Dëgjoj, po do ikësh tani? Po do ikis se sot janë të 40-ta, duhen ngushëlluar ata. Ika. Ndërkohë, miqtë të dashur, po më njoftoi nga regjia që më duhet të ndërpresim për pak çaste portokallin, duke qenë se pas ka ndodhur një ngjarje për të cilën nuk kam edhe aq shumë informacion, por për të mësuar më tepër se çfarë ka ndodhur, do t'ja kaloj linjen më njëherë gazetares së Kronikës së Zez, Anila Hoxha. Gati jemi? Regjia gati? Përshëndetje. Sa po ka ndodhur një grabitje shumë e madhe në një nga bankat më të sigurta në vend. Tre grabitës, brenda pak minutash, kanë mbyer të gjitha aparat dhe janë larguar në drejtim të paditur për policinë. Ata kanë sfiduar edhe fantazitë më të mëdha të Hollywoodit, mbasi kanë sulmuar një nga institucionet më të pacënueshme. Po cilët janë ata dhe si e vendosën në jetë këtë plan, shpresojt shumë të zbardh grupi jetimi. Anila, Anila! Ua, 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 Anila! Moja Anil me sy të zi dhe me buzë moj... Erda unë, erda ti, si është kjo? Pas kënë dal nga burgu ju? Nuk dolem ne nga burgu, po doli burgu nga neve, se s'na përballon se do të fua! Qa thoni? Burgu! Burgu sa, që ka shumë nga gështje këtu sa, do i në ca vëndet në grota! E zuri remotiz nga burgu, të të kështu për shtëgë! Nil këtë! Po të shkeme që ke frikë? Anila! Anila, që ka jo? Që e u të kuat jo? Që keni jo? Që ka ndodhër? Që ka ndodhër? Që ka ndodhër? Në falë! Në falë! Po që kere vino vilë që do ma mbillësh dhe syrin tjetër, që ke? Në falë, në falë, Nila, Nila, përndaj! Nilke, të shi ti ke qenë në gjdo gjysh tonin. E po këshu e ka misioni? Po që keme që trembesh me që një rame, me që ke, ri qete, ri qete. To është i ri qete, ne të pamë ati rastësisht, edhe ardhëm rastësisht me dashje. Me dashje! Po në ka ardhëm do t'i dhe... Në ka ardhëm do t'i dhe më në gjithë. Ta shi, ne kemi ardhëm të falenderojmë. Më falenderoni. E me faleminderi mi. E ke parasysh, është si të thuash për shemë, kur dikush të bën një nder, ti e faleminderon. Ja më thuj si e, e me më thuj si e ma. Po si e një. Mirë falemderi, ti si ke qenë. Ja kjo është faleminderi. Ja, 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 ja. Ik, ik, ik me peshqeshin të thosh. Ik me peshqeshin. Dë gjo. E di se kemi ardhur, tash i duke qenë në çdo gjysh tonë dy, ti na ke bërë një nder të paparë, moj. Ti nuk e kupton ç'i dera ke bërë. Na ke bërë të famshëm, moj. Na ke dhënë famë me kamerën tënde në gjysh. Sa i paparë. O lule, lule, o pse ma ngule? Çakiu. Çakiu. I pështyve o blerë. Jo! 200 euro bëqetë, o acid sulfurik, o pandemi, ku të shpio këto të shi? Kipë lozoj! Për ty, Shaniko, Anila. Për ty. Për mua? Meri dhe hidhi. Hidhi? Pse hidhi me? Këto vinerare. Are vinera këto? Po qarë irvi këto, mos e ti një që s'ke shikimin po dhenu ati, atë jam berikon, mo jam berikon, po hidhi po të shpej këto! A mund të apeni, a mund të apeni prova 1, 2, 3? Që që ka? Prova 1, 2, 3? A mund të apeni, ju lutem, prova 1, 2, 3? Apeni të apuni. Po apemi, apemi! Regjia ne jemi gati. Regjia ne jemi gati. Ju lutem, largohuni pak, largohuni pak. Largohuni pak, ju lutem. Dëgjoj zeri si në qeli fikse, më sigurash rajon fikse. Një sekund, thuj njërë, për top cena Anila Hoxha, thuj njërë. Po a jenë të rezistë, si mund të themun për top cena Anila Hoxha? Ej, ja, fikse, për rokinë. Fikse, edhe rritë në arkë ti se mos i pështyri mikrofoni dhe i gjeglajmin. Largohuni pra,
Pra Monika, si që raportuam më herët, bëhet fjalë për tre grabitës, të cilët e kanë vënë në jetë planin e tyre me përpikmëri. Megjithatë, ata kanë lënë shumë gjurmë në vendngjarje, po pavarësisht kësaj, për shkak të planit, ata do quhen gjeni. A, gjeni, gjeni do me thënë, gjeni kush e ka vjedhur, këta për thua? Gjeni, gjeni, gjeni! Ore, gjeni, gjeni, me theks në gjeja, gjeni! A, gjeni! Harem. Po, Polina, po që asë unë provët, kanë gjithë provët, policia, kanë gjithë? Po ja, njëri nga ta, ka një shenjë ndalluese, një tatuazh në krah. Në krah? Qësh kjo shtetë mi? U të policie, u të qësh policie! Qësh kjo shtetë që më? Qësh kjo shtetë në lapa famë më? Qarë ka tjetër me, qarë ka tjetër? Po ai tjetëri ka një shenjë në sy që dalon rrezet e padallueshme. Qësh? Nga cili krah është kjo syri magjik? Po policia thot nga krahu majt. Kjede? E qëtër! Nilka, me ty do bëjmë qudira! Qudira! Nasi mënyrë. Unë them vetëm të vërtetën. Dhe vetëm të vërtetën. Po kushta që s'do thuash të vërtetën? Ti do thuash të vërtetën, po të vërtetën që do të japim neve. Gjysmën e vërtetë për ekranin, gjysmën e vërtetë për kapo e kuranin dhe binonin me. Kaq, ti do jesh gazetarja me famshme kroniqë së zezë. Ne do jemi me të famshme të zanatit tonë. Do kemi... Ja, kaq, me. Si voleboli, me. Si voleboli. Ja, ma jep, ta jap, kaloj ma tanë, apo jo ka plan? Ore, po kjo është korupcion, e dini ju apo jo? Qike këta me, qike këta që ka korupcion kjo, kjo është bashkëpunim, moj. Kjo është volebol me që korupcioni, sot, volebol... Qa thoni, ore, qa thoni, ore, qa thoni, ore, qa thoni, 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 si ka mundësi? Si ka mundësi, po të bashkëpunosh me gjeni, ka mundësi. Mos për kërkon dhe këtë pasirën, si kështë e shë? Si ka mundësi, po si ka mundësi, si ka mundësi. Si ka mundësi qëfar? Po si më vodhë të sy më sy? Jo më vodhë, të vodhë, një shkallë më lartë. Që thoni ti? Po mirë, ti bëjdo unë një pyetje tani? Që bësh disa pyetje, pyetje, në kam që. Po gjithë këtë pse e bëni ju? Për famë, që benefit e shë Emo, ta shite të bedhe o një pytje, kjo grabitja që e parë, apo e paparë? E paparë për mua. Kur që e paparë, që e beni të parë juve? Ua, që e paparë! Po, është krimore, duhet denoncuar. Ja, me o dashka denoncuar, atër e bashkëpunome, ne ne të jabim denoncimin, tina e pëfamën, ja këshu shuar bashkëpunim. Bol, në asë mënyrë fjallë në bashkëpunim e krimi nuk duhet atë gjoj. Ju uroj gjithë mirat, po shumë shpejt suna do përfundonim burg. U të thotë të goja, mërë. Nila! Anila! Iku e! Iku, iku, po shpranoj asë gjese. Po qëra? Asë të jopin krik! Uuuu! Po thonë që këta gazetarët e topit ka rogët e larta. 60.000 lek nila me vetën qalte. Po mirë arë ma qak. Tre qanda me para vodhëm. Vajte dhe i mera saj gruas botës. Forca zakoni, përve! Po të zakon, më të zakon! E kurani ndryshkun, e ndërëm për zakoni sara. Përf, hej! E ka lemërua njëra, po! E ndë policia për një! Hajt, hajt! Iki me lamin se policia! Të gjithë kemi provuar magjinë e kinemas, me gjitha të është njëri në veçanti që një unë që e ka shumë të domosdoshme, që çdo përvoj sa i përket realizimeve të fundit kinematografike, ti ndaj me publikun e gjërë. Kështu që mirë presim e Zduart Rokiti është Rok Kineman! Mas më shiko mu me 25 gradë. Se nane e motër s'ke makinë. Ta vej posh ka atletet se katra vëvë. E për të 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 të... Sa bodja? E, nane e motër ka pa i film. Më ka majtë aty mrena orti. 133 ditë e natë. Kishte 36 aktorë,
Tash ky seriali suaj Big Brother. Na në moto kisha pa filma seriale, po se ky serial s'kisha pa në jerë. Ishte aksion, intrigë, e dashuri, romance. Tashi, isë jo nuk kuptova në aty. Si këto, si hynë në këtë shpi, ishin kaq pa buksa, vla, sa i mori një shpi, i futi aty asistent sociali, a kupton, me të ngrënë, me të pirë, me zidha. Hashin, pishin, orë na në motër, në bisu fasi këto, vla. Rëpë, zidha falja se, vla, ka lezet, tash, ka lezet. Tashi se njonis aty, ishte njonis se kishte emri Luiz. Ky ishte maj fort i burgut. Kjo ishte ke godina, a, na në motër, dilte kjo, as njoni. Kurse ke godina, bë, ishte njona, vejusha e zez, e sjoshin olta. Na në motër me atë, të përbalte një isë, kishte as njoni. Kur dilte ajo në erosje, vetë shkyrin Luizi. Kjo ishte hajë në i qikë, e në i të me vrapë. Ishte i kokra yllit që na në motër, ku e shifshë. E, po m'ka ikë mendja, vla. Tu hongër shpije, pizza e zjona, i harrova gjitha, vla. Pa u lare, pa u bo. Nese, ishte dhe njoni nga Vlora. Valaj, aty ishin smenë, se s'ka mund të. E, shusin se sorë, vetëm i sjetë nuk ishte. Ishte smenë, vla. Ishte një tjetër. Ky ishte budala fare. Ky rritë, rritë, apo të... E ne kishte emin maestro. Zi, budalin dhe kështë e vinë, maestro, doktori, shkenstari. Tashi ishe dhe njona, tashi ishe dhe kjo, ishte ma... Këte kësha pa miserial tjetër, unë. E kësha pa këtë Lenorba. Pa, pa. E kësha pas atje. Ishte një, kja përpothen. Si duket kishte bona i domë sa një, e në erdhën e rasën e futën burë të mrejna. Vetëm kjo e griste me Olten. Po kur e griste ama, griste e griste. Olta shta, pas të nëse, Olta ishte në në modërë. Nese mo, tashi, masi zithë të në si, shifësha, thashë, e, po në në modë të nejtu, dhe, masi, ne të si farkoje, s'këtë efi në sitën liri. A, u thashë, e sitën liri, nge li s'ka vetëm. Boni sa boni, kështë ti boni në i klima, ne për jashtë, dhe, i të këthë prapë, i të këthë prapë, kërkote Olten, Olta kështë mora amnistin që dalë, kështë i për jashtë. S'kishtë me ka me uzi, uzi dhe me atë me flok të verda si kanarin, me Luizën. Tu si me ato su mërë të të njëri e bla. Na në motër ishe nona shbi, a ju kujdes, a ishe shefi. Tolona, cigare, sa buk do ashtë, sa s'do ashtë. A ju e vendosë të bla. E, po a ishte në burshë, ishte si puna ima. E ram të ashtimi një onën. E ki ishte emin kjara. Ishte nga karbunara. Thashtë, s'ka mund t'i e bla. Vështë e kishte i zonë në motër, pita shumë cigare e bla. Me pasu ngru, duhet me mërë kredime majtë për duhanët e vla. U se tishtë si të e madhe. Nese, doli s'ky, doli në erosje. I të pashta. Ha, i tha. Ja, i tha jo. Ha, i tha prapaj. Pa, i tha jo. Ta është nga në motër, sa e pas, sa i tha po, i ti ras lapën, mare pun me shta. Iko. Kompa e kompa, po kur pas që ta, aty mo, ishte një burë kështë lyë thojnë. Allahu në arrojë, thash. Jo, ishe djali mirë, dhe. Jo, ishe djali mirë. Me burë motra. Ishe shumë djali mirë. E, pëse kishtë të lëthojnë, ishe alame të qoni. Ja funi syni një anës, kuj, bjonde. Ha, i tha. I tha, ja. Ha, i tha, prapaj. Të shafi, thash, kjo. Ha, i tha, qiko se më... Trek, sa i tha, këshu. Qa boni, se vla i madhë, vla, thonë këta. Nuk o vla, o femër. Në qoni më. Rep të shpisa. Në në motër, nuk o vlaj madhe lafe. E, në lashë jam shumë i zhjot, ha. Ma thënë gjithë, sunë ma zhjot se ty s'ka mbeso mu. Ajo, kishe minë Arbana. Shkjo të ashtë i saboni. E, pas që nga smote këmë thonjë, i të morë tjatin e kësaj. Këtë kishte emri Sandokani. Sapjani. I të amorë sa ta, i tha, futu mrena, i të futu mrena. O, opë, shkojë, i se te. Fëmë. Dhe në shëke, asë i zjojnë, thashke. Gjeri kur të rrëmë dhe, i e të të jashtetit, i të të bërzik. E, ne, i tha, një zjo, tha, u mua këte i vërdalë më ke, tha, po i lujtë e një jërë, i tha. Se aty, dha doresin e, na në modës ka shta me bon. E, nejse, mu, kam edhe një dy si vdes për sa ta.
Sa ishin ma kokrat e yllit, ishte njona një modele, e syushin një ori. Ajo ishte me fut kodin, 1, 2, 3, 4. Ishte bas me sta. Dea, na në motërës kjo ishte kjo, dea ishte papam, e, bravo i qoftë. Bravo, e rëp të shpi, bravo i qoftë. Me shkollë po, me satare 9.8. Madje jepte dhe motin në turqisht. E jepte motin e gjanta. O shikojnë fun fare, të si fitosht një 100.000 euro këto. O në po të temë, Casa del Papel është këtë fare, Allah. Shkjo ishte film, fitosht një 100 milion lek, të ashtë një 100 milion lek, në fund fare, i t'i kap kë bjondi, i t'i fut lekët më zep, jam i bindur nane e motër 100%, në kryet vitit ka për të ndarë me shatan, se do marri lekët kë. Si menonë, ja. Normal, Allah, si ishte shefi kuzinës, në të shiste normal. Edhe kur e pas atë film, thash nane motrë film matë bukur nuk ka, do filloj tjetri. Ky tjetri do jetë një vit e gjysë gjithë mrena. Së më beso, a të bëj pytje kotë. Që do zgjedhësh ti, po të ofrojnë trut apo paret? Trut, normal, se gjithë kërkojnë atë që se kanë. Unë përvej dhe marë paret. Ha, në dhe mirë! Klubin tonë dhe që do të apres kamari e ri, ka gjithë të drejtën për pak që cituke qënë se ka kaluar dhe po kalon në fakt një periud vërtet shumë intensive, shumë impenjative. Se për kë bët fjallë, do të zbulojnë tani tek Bracia! Jo, jo. Jo për kokë të plakut. Kam 4 muaj që e presë, o zot i madh. O zot i madh. Po më dritë e njunjës me andredur kur ka arë le i kraja këtu, oba. Do ta përqafoj njërë nami të betë. O mbretë, o vëndi mirë, o Luis mbreti, o dashuria ime. Po ku i e mbret? Po, a vash mërë se në mbyte me pusje. Po që të omlaj, arnja ime varet nga ty, ore. Sytë e mi janë vetëm të ty tani. Merë fund qdo gjipa ty. Për kokë të pla... Po pëse më shikon ashtu, o dha? Qa ke njero? O, shoke, ku pëtoj që mbaroj për ty. Gjë... O, o... O, të erdhen këta fansat e tu, o dha. O... Po da, shko i ka një sekrasu të mua, vë. Qa kje, zë mëjë dhe përdoroj e më... Po ty po të presja, vë. Po, vë, po i gota një bë përqeshur atat portokalisti, lere se kartë e mua sot. Unë më mbreti vëjtë. Duro më përshë në mëjë të jemë, duro. Në më shkjeti. Unë po presë vetëm një autogram nga ti, se kam furgonin edhe dëmbes këtu pastaj. Qa, vë, rruga marë? Rëfsh, e mirë pofshë. Hale, pë Ma bëj Allah, vëllajim. Ma bëj Allah, se këta... Këta janë bërë të gjithë bjonda, Allah, si dokumenta falso. Unë, vëllajim. Jo, në, jo, qa do ulesht të tjo, vëllajim. Tu është lurë Ronaldo me 30 bjonda tjera, këtu do ulesht të ishmi të këtë, vëllajim. O, djali, bjerë këtë këtë. Lere që pëse e që vjetë. Po, brate, o, pa pëse o shpirë që, se po më lastan ma shumë zarbana. Lenë, se i ka marrë akqeset vetë me i hek. A i ke qelë të atë aty? Rio, për kokë të... Qa jetë ti, orë, ej. Ula, po jenë të resit kokësirë, o shok. Unë për ty marë dhëmë tjetër, orë, marë kredit, anë i cje dhëmë gjumë i këtu, qa do? Paske... Në mirë të trisha si pasha, o. Paske ne vojmë hajgju ka shumë, ose e shkëmzu, të e gjërë. Shumë, orë, është në të rezit kjo apë po jore, o vla. E kupto se qa bëj për ty, e pjetë tabelin tani që ke arë njerë se nuk e se ke parë fare. Kundravati isha. U qa kundravati, është rruga jote e kundravati, do të e oqa imi në rrugës si ishte. E kam vënë bulevardi, Luj Zejmi. I kam vdekin në këti mua beti. Ore, ore, që që, mos u që ditë farë, ore, se ti se kuptuar, një fasi mi i qmëndur i jote, ore. Varoj për ty, kam tre muaj, nuk pjas me plakur, në me plakur. Se? Për kokë të di, ishin me olëtë në bërë. Ata?
Po atari, nuk u flasë më. Shini që pa qula, bra. Shini kja bra, që a ka bërë për Lewis Eilik. Ta hasë zemë në ti. Por unë për ti qa zë bëjo për këtë plagu? Qa zë bëjo? Je shpenzu shumë. Edhe për gjitha këtë që ke ba, unë do të bëjë dhurat. Qa makinë më thesë se t'jova? Veri, unë i makinë kam për vetë, i Golf 5 a kam. Lene që a thoi nëllë të poshu, po për t'ja fjallin që sa, po ma bo një kush dhurat makinën, t'ja fjallin që e maj për veti, për atë zotë. Po pse bën kështu tani kodo, ti ke mori dhurat ta Ibrahimi dy makina, ti ke marrë një salon ploto për kokë të plaku, ha tani jo. Po se ka marrë më një kamër shketi, mos e qaj kuj, ta marrën të marrë të bëjmë i gjiro, ta fjallë. Por e i kodë bolë të marrë është i makinë, ullu më mringëm, bolë të marrë është i vla, unë letetë si në këmo. E, po atë ditë kur vajtë e lalieri në bashkiju, la tha se dha qelsa ta i për kokë të plaku. Si vajtë e mu martovi, vla, kam dalë një lagjën blidhja vota për ty, ore. Ku, s'ma ma të mi tha njërë, moren për shpijet të qurin atje, në bashkin, ta rrëtë, fishë e gzjarë, lali, elvana, pim, pam, pum, nuse, u, nazën, shtet, pop, që bërë, asë se morave. Vla, kam vetë një pyetje, ore. Po qa u bërë shqiptarve që i marose fare, vla? Se unë kam një vit, po i vetë e mbra pa një vajzë e nuk për e bëj do të për vetë, vla, ti i të shmëndë, vla. Si ka mundësi? Këtë se ka marrë vështë asë vetë. Si është të këndonë, kur i kam pasë e qa bëjë është, më ka ikë truni këtë edhe mua. Alo se ka marrë vështë, alo se ka marrë vetin e. Re, jenë të rezitë kokës, jeti ku këto se qa po bëndë ti... Lenet është, marrë e mërë burë, marrë e fitohë... Ulla, kam një dëshirë. I thuj. Ma bëndo të apo jo? Me që këja të sose, ma kinsë më dhe. Po. Na i lekë fitove të shmimin së më vë Do ma këndosh një këngë këtu? I këngë për ty? Falas vetë për publikun. A dënë vetëm unë apo të marrë ale maestrën e Sabianin, të bimë dhe herë për herë të tretë? Qa Sabianin, Sabianin, Sabianin në prisha për një mua betë në afi, nuk i fesë Sabianin. Ti o ti vetëm. Edhe një tjetër kam të lutem. Të lutem, dua të bëj dhe njërë momentin e finales, ta bëj si Arbana unë, për kokë të plaku, të lutem, të lutem. Tu të bëhash Arbana? E, ta bëj njërë këtu. Se zishtë e ki? Ha, re, për kokë të... Po, dy të hangërna zbajnë keq, o, dy të fitu me mirë bajnë. Qështë, ojde, e bëj. Quna, ajde si pastrojnë tavolinën. Fituesi! Edicionit të dytë! Të Big Brother VIP 2! Është? O, është, unë. Fituesi edicionit të dytë të Big Brother VIP 2 është... Më duke që janë dialojnë Kristit këtë. Luizi! Rovë Sajbana! Rovë Sajbana, Rovë! Rovë, ka të vërë, Rovë! Ja mikrofoni, këndo këngën. Mikrofoni, ku mikrofoni. Këndo këngën, daj. Rost. Ka marri dhe ku i zemi, ku qështë. Edhe dy shoca, edhe dy shoca për dashin. Me fundi pim, me fundi pim. Edhe dy shoca, edhe dy shoca për dashin. Me fundi pim, me fundi pim. Zhytem çdo ditë për ty nga malli. Bytem e vetem vesh të bim. Po të thu se veç un e kam fajn. A di se disa dhe ky shpin. Ho, është një cajime. Po kërsej në një bot plot me dhinge. Ho, është një cajime. Edhe një natë. Edhe dy shoca, edhe dy shoca për dashin. Me fundi pim, me fundi pim. Edhe dy shoca, edhe dy shoca për dashin. Me fundi pim, me fundi pim. Dhe një nat tjetër, me lotët e mi po ngredoli. Se më le vetën, kur e di që s'jam i fort pa ty. Harroja vetën, fati s'pa ti prane për ne dy. Do shta në tjetër jetë, do shta do t'apim një gotë dy. Është jeta ime, po kërcej në një bot, plot me dhimbje. Është jeta ime, dhe një nat, plot me dhimbje.
shotca dhe dy shotca për dashnim. Me fundipim, me fundipim. Edhe dy shotca me dy shotca për dashnim. Me fundipim, me fundipim. Edhe dy shotca dhe dy shotca për dashnim. Me fundipim, me fundipim. Edhe dy shotca me dy shotca për dashnim. Me fundipim, me fundipim. Brate, ku do vesh kështu ti pa marr çek na vllai jot, ore? Tëra bakshishe çka kanë bërë sot, urdhëron. Ky është fituesi Luiz Devi. Pakesh Allah. Lejom, në qënë se janë tani bakshishet, edhe këtu të lokali jotë kanë arë tonë shqiptarët me pi kafe. Po, ma e pak, ma e pak, kam unë një dhurat për ty. O, qa pa gjull? Halal kjushin e nënës këtë djallë për kokë të pjagut. Dhe shi, për gjithë shqiptarë, ata që janë Shqipëri, ata që janë diasporë, si i thojmë na, kur dhe që të vinë të kafja jote, ja ku e ke, e kanë kafën e pagume, dhe, prit, dhe po të mdë, për gjithë mbështetjen që më kanë lanë, votat, atë që i kanë duru, kanë najë në të pa gjumë, më kanë duru mu, kanë duru Jacqueline e tjerë, pa pak rëndësi ka kjo, ja ku e ke, i kanë të pagu me dhe, kur të marojnë lek, më të rego, do fujtëm edhe të Big Brother të reshje, fitoj e latet, a bjellat që e kënë tjetër. Êshtë le gjemë për kohë të plako, da ta për një foto, da me. O, zotë ti ma që më bërë sot muare. O, bo, më dritë e trupi, ore. I e le gjemë, të dua shumë. Hello. Respekta për një zemë! Smartohesh apo të mos smartohesh? Mos smartohesh? Nuk e di, kjo është çështja. Kësaj pyetje e historike, kësaj pyetje e të përjetshme, do të mundohet që t'i jap përgjigje me monologun e ti, aktori më i njohur Vim Veleri. Si jeni? Mirë? Unë them të filloj me një pyetësor të thjeshtë, të mgrenë duar gjitha të bura që janë single, janë beqarë. Halal, pjako. Halal. Tani të mgrenë duar të gjitha ta që nuk janë beqarë, që janë të martuar. Tani të mgrenë duar të gjitha ta që duan të jenë beqarë. Halal, shumë mirë. Tani, lajmi mirë për gjitha ta që gënyën, është që kur shkonin shpi, bazi të shoj grua nga televizori, do të ktheni sërish beqarë. Kurse... Kurse lajmi keq është ajo, mund edhe t'ju fali. Nëse unë do t'flas pak, duhet t'pyes pak ato meshkujt edhe femrat që ishin beqarë. Shumë, duhet t'pyes një vajzë beqare këtu. Kush vajzë është beqare këtu? Asnjëra? Ti e beqare? Okej. Okay. Çfarë shikon ti tek një mashkull? Mashkull ideal, për shembull, devotshmërinë, trurin, besimin, lekët, çfarë shikon? Trurin, shumë mirë. Tani duhet të pyesni shumë beqar, të pyes ty plak. Sa është ora? Çka kujtove se do të bëjt njëtë mbytis i vajza? Jo, më plak, jo, unë e di. Gjithë meshkujt beqarët e femra ideale shikojnë vetëm zemrën e madhe. Është normale. Është normale. Edhe unë sot duhet të flasë pikërisht për këtë, për beqarin. Por si fillim, dua që të mbajmë një minutë heshtje për gjithë ata trima, të gjithë ata heronjë të cilët luftuan deri në fund, edhe ranë dëshmore dhe u martuan. Edhe ndërta bëj pjesë edhe unë. Vetëm se për mua nuk do mjaftoni një minutë heshtje. Për mua do duheshin 20 vjet heshtje. Por nejse ky është tjetër muhabet. Dhe e dini pse? Unë që jam i martuar, më plak. Çfarë nuk do t'i jepja të isha edhe një ditë beqar.
Ore, vetëm një ditë, më 24 orë, më 24 orë, sa të bëja ndonjë çmenduri, ndonjë skandal, ndonjë, nuk e di, nuk po flas për kështu edhe me parashutën ose ngjitjen mal. Jo, më jo, të bëja ndonjë çmenduri të tipit ti hidhja çorapet të palara në tokë dhe mos i hidhja në kosh. Ëh? Çfarë çmendurie, çfarë adrenalina ose e tipit për shembull ta bëja çiçin pa ngritur kapakun e VC-s. Ëh? Ama, ju po mishi dhe juve. Puçpuriza, puçpuriza. Ose për shembull, ja, kjo është çmenduria më e madhe. Ky është fundi i marrëdhënies, vetëm ju lutem, ju burrat e martuar, me ju që po shikoni, ju lutem largojeni gratë nga ekrani. Të prisja thonjë të këmbës në kuzhinë edhe jo në banjë. E? E, më për banjë. Shishishit, i ratë fikët këti nga gëzimi. Po ju të rinë më plak, ju nuk e kuptoni fare këtë dëshirë. Nuk e keni den fare të kësaj dëshire. Por ju, që të qënit bëgjarë, dhe thot vetëm trajnime, trajtime, depilime, uthime. Kurse për ne burë dhe martuar, e vetë nga që mund të bëjnë të ashtë është lesh me qime. Apo jo, e? Me gjitha të edhim shumë mirë që jo gjithmonë është e letë të jesh beqar. Hmm? Sidomos po tjetojnë korat e dikushme. Për shembull, sidomos për femrat, të qenet beqare, ishte një tragedi e madhe për gjithë ju të rinjë që nuk e dini, një femër, në qofë se kalon të 20-at edhe mbeti beqare, di si quaj? Quaj e ngelur në derë. Ha? E di ti zonjë? Apo jo, ishte tragedi e vërtet. Me gjitha ta, akoma se kam kuptu, pse quaj e ngelur në derë, valla? Ju femrat dhe pas i martoheni prapë në derë ngelni, valla. Tu bo loqe ka vaje me komshien. Kurse femrat e martuara nuk queshin më të ngelura në derë. Edhe dini pse? Sepse në derë ju ngelte dikush tjetër. Ishte vjerra që i kontrollonte çdo 3 orë dhe i vinte i bënte vizitë. Kurse për burrat beqaria ishte pak më e lehtë. Burrat nuk i kishin këtë presionin. Burrat vendosnin të martoheshin vetëm kur nuk kishte kusht i lante rrobat me 90 gradë. Sigurisht, kurse për gratë, për gratë ishte të mërshme, ishin pitsirë të shkretat, ore kishte regula, apo jo zonjë, kishte regula, për gratë. Gratë për shembull, ja zonja e di, gratë për shembull, në atë kohë, kur dilin në rrugë dhe ishin të pamartuara, duhet esin me kokën ullur, se ishte turp, po, sepse pasaj ty të shifte moza, kushurira bachit, të shifte gjemili, kushuriri muqos, të quani të përdal, apo jo, edhe një vajzë që ishte e pamartuar duhet të ecë me kokën ulur dhe kur takonte një shoqen e vet që ishte edhe ajo e pamartuar, të dyja duhet ta mbanin kokën ulur. Madje kur vinin dhe mamat e tyre takoheshin, të katërta duhet ta mbanin kokën ulur. Tani imagjino katër gra. Tani imagjinoni katër gra që e mbajnë kokën ulur mes rrugës sikur ka humbur 500 lekësh. Po për mua në kohën time beqaria ka qenë pak më ndryshe. Po flas në fund viteve 90, fillimi viteve 2000. Për mua beqaria dhe shqetësimi më i madh që kam pasur kur isha beqar ishte si më vëlla nuk kam asnjë shqetësim. Edhe dini pse? Sepse isha rehat. Në dhomën time kisha një majtofon, gjatë gjithë kohës këngët e Iron Maiden, në përmur aty ke dhoma kisha vënë postera të Ozzy Osbourne, Black Sabbath, James Hetfield, Cannibal Corpse, janë ca grupe që ju të rinjt nuk i njihni. Me pak fjalë un kisha postera vetëm fytyra burrash. Por ama, në dollapin tim të rrobave, poshtë mbathjeve, kisha një revistë të Playboy-t me Pamela Anderson. Kur mërzitesha duke parë fytyrat e këtyre burrave që kisha nëpër mure, hapja revistën, shikoja Pamelën në sy, edhe bëja një dorë muhabet me atë, e kuptoni vetë. Sepse të rinë, kur janë beqarë, u zien gjaku, mërë të zien gjaku, 24 orë, 24, ty të punon mëndja vetëm aty. Aqë shumë të punon mëndja vetëm aty, sa që edhe kur ecën në rrugë edhe të godet një gjethë e peme se e ka zënë era, të duke sigur është i dore e një femri që të përgëdhel. Të fillojnë emocionet, të kapa i emocioni, ato të dridhurat. 3 minuta zjasin, aqë sa të gjithve. Apo jo? E mo 3 minuta pëse bëni këshu? Edhe me bukur ati kush është? Që kur je beqar, la është 12 herë në ditë, sepse i gjithkohës me mendin, ku i diet mase del në gjoftë. I gjithkohës në alert. Kur je beqar, shumica e njerëzve di si thonë që ti mund të flesh me këtë duash. Nuk është e vërtet plak. Kur je beqar, me ty e kam që ishe beqar, ti nuk mund të flesh me këtë duash. Ti do flesh vetëm me atë që do të flej me ty. Edhe përgjithsisht,
ato që do të flenë vetëm me ty, je vetëm ti. Ti dhe Pamela Anderson duke bëjë dorë muhabet. Faleminderit. Natë të mirë. Vura syze, sepse do kalojmë një moment tjetër me orkestrën, kam një gjë, do imitoj një këngëtar. Me fal, autobuzat për i marë ku jam. Po? Di që njëri ku janë autobuzat për i marë. Po vlerësusi është këmë? Vlerësusi ati po? A i jam a i, po do ke shpirti edhe Po e... Vërdet t'je, mo? Po, po, ke pirës, normal. Si kam pirë, mo, ke? Ti ke pirë, mo, t'kam pirë unë, mo, ti si e... Unë kam pirë? Po! Ti kujton se unë kam pirë? Po! Mo, se është gjuna. Po, gjuna, mo! Që si e bërë, ti... Ti që ti pas ke pirë, e bërë? Unë? Po, po! Jo, mund ke shpirë ti, unë e kam lëmë për t'pirë në himarë. Ore, nuk pirë, se unë jam punë, tu. Në punë? Nuk pirë vënd e punës, unë, asnjerë. Po, Në punë spidi, po ke pirë para pune. Kush më garantonë mua? Nuk të garantonë, ja unë të garantonë, ja falëntime. Ti, si që... Po që e këtë valitë, ku do s'ka shumë? Në Himarë. Në Himarë? Pa. Këshu si e bërë ti të kështë Himarë, ma? Si, se ka, për punë po shkoj unë. Sa të vete do t'i fusë një birë. Që? Por e në të rezi ti, shkonë një Himarë për punë, edhe nuk të gjëndi do s'kosh? Po si mos të shkojnë këtë gjende? Ne shkojnë për puna dhje Selsano, jo si ju artistës që bëni tra-la-la-la-la-la. Tra-la-la, ne? Pa. E, kujdes kujdes me artistët, se artistët janë shpirti kombit, kujdes me artistët. Pa mire sta. Jo kështu si puna jote, dhe kështu si e bërë ti, si do ikështi i marë kështu? Si do ikë i marë? Pa. Ja me gjithë të valiqë, do vishti? Jo, më shturi marë. Jo, ti jo, se ti ke pyrë, në kështu. Unë kam pyrë, e po thusë për mua që kam pyrë, është gjuna. Ti ke pirë? Po për mua, si e nga gjyra? Po jo, një mjë është gjyra për mua. Si e nga gjyra për mua? Jo, jo, nuk është gjyra, se ke pirë. Ma se është gjyra, marë burë. Dë gjokë të tali, kujdes me atë valizin njërë, kujdes atje se do shkosh pa situata një marë është si është, e ke parësysh është si është situata atje. E marë vesh për sa të vete do t'i fusë një birë, që problemi ka unë për punë për shkaj. Ore, lërë pirë po them, se është situata në zetë një marë po them. Ate, bëdajde, po në të nëzetë pijet birë, ose lësano. Ore, kujdes po them, se nuk shkosh në atë gjëndje një marë. Sepse kanë dohë gjithë të gjëra. E kupton ti, mos prisim me Gregun se kanë atë votën për të hyrë në bashkimin evropian ata. Mos i atërojmë. Ajde, ne jemi në zëmër të Europës, do na fusi Gregu neve, ne jemi me Europë se Gregu, me Europë se Europa, me Europë se Amerika. Po që Amerike, më që Amerike, më. Dakor, duatë, kide, po... Që punë ka Amerika me Europën, Amerika kontinent tjetët i duatë, që Amerike duatë? Oh, po. Pse nuk është e rrugë Elbasanit Amerika? Po, sa pas ke pirë, mo, sa pas ke pirë, mo. Mo, se është gjyna. Po jo, mo, se nuk është gjyna fare, po kujdes ashi. Pas e ku të shkosh atje. Kujdes atje, se atje janë sa shqiptarë që flasin greqisht. Mo, si folë greqishti. Më mësë dhe fjallë greqisht, ajde. Po shto thejmë, unë janë, no, në përthën, ne i thonë jo, oqi i thonë, ne i thonë po, oqi i thonë jo, e s'ka e sto falinderit, po në gjove këto, e kupton ti. Po birës se i thonë. Birës, në gjithë botën, i thonë birë. E? Po. E po di kam greqisht. Po sa greqisht e, ti s'keti rruga mbarë që si e hikë, rruga mbarë. Jo, po më vlaqë, po si rruga mbarë, o vlezër, o motra, unë duha të hikë në një marë kjus me le, atë hikë. Po jo, mo, që si e hikë? Po nga një birë për të gjithë këtë. Përveç atyre qunave se ata zvotuan dhe ti sale se ti ke pirë shumë bos. Unë kam pirë, po mos, mos është gjynaf. Jo, mos është gjynaf për mua. Jo, ti ke pirë, ti ke pirë. Po. Po, tani, merat valizën? Po. Po, se duat jem dhe korekt me punë. Po, nisë, ashtë i merë valizën dhe nisë. Mos! Qa kamo? Qa më bërë? Qa kamo? Ka i kur ato buzi. Qa më bërë? Osta mirë, osta mirë. Qa më bërë? Qa më bërë? E ti s'ke vita kort, me që të volova unë të bërë si mua betë, mërë valizën, prit aty të do t'ja bu një birë.
Me shumë kënaqësi. Ik prit për jashtë se do vi njerëz të tjerë në skenë. Do vi njerëz të tjerë? Po. Po. Marim bira më, apo dalë. Të lutem, largohu që këtu tani, largohu. Dhe kërës. Po jo aty, mor, jo. O. Po athe bira, atha bira. Po ne qohu që aty po dhemë se do vinë s'ken dy policët. Dy policë? Po. Që pas ke qenë për një birë thire dy policë. Por për një arkë birë e një stekache më qokja në prokurori ti mua. Presin dy policët! Hajde tu, hajde, hajde, na, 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 na. Edhe unë është shtyrt me zi për pres tike me pushime bashkë të knaqem i andej. Po, me zi për pres a marë pushim këtu. Mi është pritë marë pasaj se jam pun tani, hajde, puq, puq. O, shef. O, shef. Ke 30 minuta nuk o fol me gojfare. A më të ditë që a ke? O, shef. E keni gjuna njëra të shprinë, kur hajt nuk flitet? Po, ma thot i dashu i shumë shpesh. Pse pyet? Kartma, se dhe unë riri, haj mund në jenë që t'jep mua betë ty. Po, më vjen shumë kesh për ty, o, shef. E për qa të viga kesh ty? Që ja, riri, hak që gjërë ashtë nëjherë. Pa, s'ke fajt i jopë, kam fajt unë që investoj të njerëzit e gabum, si puna jote. Ja, tu e kam fajnë, që investoj të njërës të kapu. Prije, prije, hajduti, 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 kape... Na, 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 hajtë sa hape kranë aty, hape kranë aty. Me këtë qërë që kjeti duke shi hajduti, ku i ke vjetë, ku i ke vjetë, ku i ke vjetë, ku i ke vjetë. Nuk jam hajduti, jam liku, njëri u me ndërshëm bot, e, ti njëri ndërshëm e. Ore, Gjoldi, hajtë hape kranë. Urdru? Hape kranë. Unë për ty hape dhe kranë dhe këmbën. E. Kujdes që a fletë, ose të shtriva mu këtu. Do më shtrish. Do më presës të qoj që këto objektet të këto porosit, dhe pasaj të më shtrish. Nuk pas kam pa shtet për që fli. Lej më lapët aty. Tre koke shtetin që flite. Mas fojnë fare, qa do dhe gjojnë që do thush, do përdoret kundra te në gjukat, sa shpejtë të thash. Që është kjo shtet me të fut me të shumë, mund të do të shtria jo. Po të dje se do më shtrije ti nuk pranoja. Bolë se ka shtet këtu. Në tërgoj qik qanë ato që ke vjedhë. Nuk i kam vjedhë, më porosi klientës, punë e call center. I ke faturat atë ti? Gjitha! I pas ka me vërte. Janë deklaruara. Qoj? Mi, qoj. Dhe u bën e pista shti që u rëdzove vete dhe zatëri. Ska u bën e pista, u bën e pista. Pse rëdzove kështu, pse rëdzove kështu? Falende! Po, qanë ato që ke shqit, Moliku? Ato që shes, ti kërko, ne plëtso. O? Kam parfum për shëmbull për gocë bloku dhe për gocë për shpi. Amon, a do mbosh mu i parfum për gocë për shpi, për që ka shpi në blok? A t'ja ti shampo më mirë? Shampo, po, më duhet të shampo pa tjetër. O, e more vesh dhe që anodhi me plakën t'ja? Që anodhi? Do bote plaka, taf kosin me mish qingji, po nga troj kosin me shampo, e boni taf shampo me mish qingji. Qa ka për qeshe? Nuk e kisha me jun, e kisha për këta. Tati, si e do shampo, kundra zbocit, si ke flokët, flokët sat, ka qurër, si ke. Ha, ka ne gjo për qeshe? Dukeshti që i paske mbjell. Një gjo, a kene i dhurat tjetër aty se du me i boj dhurat njënës? A? Kam një piskatorë për vetullat. Ua, a da të e dua unë. Po, do më fali vetëm një minutë. Alo, shpirt dë gjo, është njëri këtu që shetë të parfume. Ka një parfum për goca për blog dhe një parfum për goca për shpi. Nuk e johet me fonë në ratë punës, telefon, me dhe telefonin. Ko, do më dhije ti shpirt. Ua. Do mi blesh të dy, o zdo sa i mirë që je, mua! E dash ka i quni këtë? Pa qa do më kjo është kokra materialisnes? E gjithë bëndë? O Liku, po qa kjendo në gjithë tjetër që ishtë ajo piskatore? A piskatore për vetullat? A e dua të ma... Nuk ka sonë që të më është piskatore para meti! O shef, po është për femra? Vetlat s'kon gjini. Dhe meshkut dhe femrat, vetla i thonë. Shhh!
A të mbi qka? Ti s'pas kërë mërë për piskatore, ti do këshu rrujtëse. Ma ki rroje. Bile, bile, kam dhe... Qafi, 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 qafi! Bile, bile, kam dhe një krem. Ha, që në qovë se e mërë më ofertë, sot është krem për duar të mërë dhe një për ftyrën. U asë si ke ndalë, më liku, fix ke ndalë. Ti pas ke qënë laki, jo liku. Qa është laki? Fat, nga anglishtja. Në qovë se ka njeri që ka emrin me fat këtu, aje është Fatmir Gudlaku. Mërë nëse? Po në që tjetër që kishe tjenë, liku? Thashtë të flokësh? Po kaloje, kaloje, mos ta hiqë prap kapilin unë. Po mere, mo shefi, mere, se flokët s'kan gjini. Si meshkujt, si femrat, flok i thonë. Po ti nuk ketë dashur, se si dashur që durat e shë bënë nësaj. Ti nuk ketë dashur? Shumë pëti e po këti! I bo shteti pyte të në regull, leje ku e ditë që s'ka mund dashur, unë sigurisht që mund kam dashur. Po këshu, proteza vomësh, a keni se në i ranë vomët në tokën. E kuptova, nuk paske, qenë ke si mua, mund kapi në gjes, më lenë në gjes. Po ty, mua? Ua, po shala kemë liku, se kemi edhe me gry këtë gocë, në shbëmë të pajome. Po, qa qa dopjo këti liku? Se na duhet për i kolegë që pretë bëhet qift. Ashtu, ha? Kam, me gjithë një organ, me dyja stëk, edhe me i kërë që kërëvatë fëmijësh. Më regu, gjitha këto dhe i morë unë, edhe ato të para dhe i morë gjitha unë. Wow, po kur u lidhë ti më shef? Sajmë qeft pas ka qenë më. Nuk u lira unë. Po më mirë gjitha këto t'i gëzoj plaku me plakën time, se sa ti me dashurin tatë. Ajë qëne. Nuk e di se çfarë teknologjisht të reja sa i përket komunikimin me publikun do të na mundësoj shkenca në të ardhmen, mirë po një gjë është e sigur që ndër njerëzit e parë që do t'i bëjë këto teknologji funksionale, do t'jetë pikërish kryeministri jon, zoti Edi Rama. Që me qënë se rafjarët e kuj fundit, uftoj që të shkojmë së bashku për parë se çfarë po ndodhë në podcastin e ti dhe se cili do t'jenë të ftuarit e mbrëmjes e sotshme. Shkojmë! Mi mbrëma të nderuar dëgjues, jam këtu në podcastin tim, kam ftuar tre burra. Avase, si tre burra. Doktore Cuni njëri, vloj gjaku, a i plak ma tuf. Edhe ti je burnesh, faleminderit që pranuat ftesën time. Ftesën? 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 Po, paska qenë me dëshirën, po ju thatë që është me detyrim ardhë. Dhe të thoshtë të profesor, detyrim moral. Por edhe knajtësi që të flasim me ju. Atër, letë flasim. Pa e se të flasim, doja me të dhangë të USB. A, faleminderit, ky duhet të jetë filmimi i operacionit. Ja, ja, më futë këtë emision që të gjërajmë tani. Ta shokë ndake me burin. Shiko, po nuk e në dzuni unë së bëja, ka një ca foto video nga i dasëm. Shia to se është ndaj qifti. Atër, temi tek podcasti, unë pata një operacion. Prape, po që kume, s'ke faj se kur t'vinë abi derën, thënë, s'ke që ba. Zonja Burnesh, po flasë për operacionin që zhvilluam së bashku, dhe këta janë tre mjekët që më hapën barkun. Ah, mërë, mos mirë njës, mërë, qohë, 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 më t'ikim, qohë, i pa hapën parkën e këti. Për ishë, për të mjetëm ti, këj hapën parkën, profesore. Doktor, ju lutem, më falni, sepse unë nuk e ngasë shumë mirë doktorqen, po di të them shkurt që këta janë tre herojnët që mu futën brënda trupit. No, nuk të futëm ne në trup, ne të futëm veglen. Gjithashtu, gjerastin, të falenderoj doktorin,
i cili, edhe pse ka bindje të tjera politike, më ndihmoi. Mos më falenderoj kot, se nuk është se bëra ndonjë gjë të madhe. Unë vetëm sa ju çava me bisturi, aq, sa nxorra atë dufin tim. Unë doja të thoja që profesore bëri punën kryesore për mendimin tim, pasi na hapi rrugën që ne të kishim mundësi të fusnim veglat tek ju dhe të bënim operacionin kollaj. Të gjithë më kanë parë mua se si jam nga jashtë, por askush nuk e di se si jam unë nga brënda. Si jam unë nga brënda, me qëra fjala? Si shpi dy e kuzhin. 10 metra zorë kishe. Sa peshon të apandesiti ty, peshot që unë imi mëvë. Dije që, ajo që donë të të thosht e dija, është se duke qënë se ju jeni një njeri i mëvë. A, mërë, ha, mërë doktor, mërë, se i bën lajka, mërë, o, servil. Njëri i madhë, e titi, kush ka qenë njëri i madhë? Njëri i madhë ka qenë Pashko Vasa, Mysrim Shiri, Iste Njishi, Hoxha Tasin! Profesore, njëri i madhë fizikisht, po them. Të rishëm unë. Duke qenë se njëri i madhë fizikisht, detyrimisht edhe organet tuaja janë të mëdha. Do me thënë, zemrën e keni shumë të madhe. A, faleminderit. Kjo nuk është diçka e mirë. Da me thënë, nuk është mirë, ta kesh zemrën e madhe si organ, më kupto? Na, pa s'ka gjëme, lau me 90 gradë, hy në nojtë, bëjt zemrën, na, sa i kokër grushti. Dija, do në të thoshte që do ishte mirë të vinit të bënit një kontrol për zemrën tuaj, unë do t'jem atje në spital për t'ju pritur, për t'ju shërbyer sa më mirë. A, mor, servil, mor, servil, a, normale? Po në vi ju servilose kër ishe narkoz, jo më tani që e ke përbalë. Qarë thash, profesore? Se në banë mund, po t'in gjele duke i thënë, dhe lutë të mbaoni, mbaoni, ju lutë të mbaoni. Ju thoja juve, profesore. Mua? Por normal, nuk ju kujtoa që po ju mereshin këmbët, nuk dinit ku t'kapeshin. Po sigurisht, sepse jo çdo ditë të bje rasti të operosh një kryeministër, shtu që ke dhe emocione. Jo, ma jo, qa emocione, shpo kishin pinja dy gota, thuj. Po, edhe u lodhëm shumë me të thënë drejten. U lodhëm. Vrap, sa të salë operacionit, vrap sa të salë mjekve. Vrap të salë operacionit, vrap të salë mjekve. Se ju mungonin veglat? Jo, ma lutem Milani, a kemi televizorin të salë mjekve. Zojnë patët një moment para operacionit që më shtërngua dorën fort dhe si të thuash më dhatë zemër që të vazhdoja operacionin. Them drejten a është bojt qik zakon që të takojnë to pacientet se qokur në mushin durët. Po ti, po më shtërngoj a është fort nga frika edhe thas, qa do mushi kjo kjo paska mush? Të them të drejten nuk kisha frik se më kishin thënë që spitalet janë wow. Po kur i pash me sytë e mi, me ndova, what the fuck? Këpton? Shtu që me ndoj që në spitale, ashtë të mira janë sa mund të bëni edhe dasma. Po, unë vjetë bëra ditë lindjen të infektivi, kemi kaluar mirë. Sa e mi knaqë? Pa. Duhet të pranojmë që kemi kushte më të mira sot, sepse dikur gjuanit me fshes mi unë. Êshtë e vërtet, dikur kushtet kanë qënë të vështira. Ja, shiko, ka pas lezitin e vete jo? Se a i miu në bënte bashk në mjekve. Se pasonim nga mjeku në mjek miu në me fshes, dhe në fund finalizoj miu duke dal jash nga mjeku roje me rafishat. Sot nuk dovin më këtë gjera, fatkesisht. Ja, nuk jemi më bashk në mjekët, ja. Po sigurisht që nuk dovin, sepse tani nuk ka më minj. Ja, mas kemi fshesa. O, zot. Më dëgjoni... Ambicia ime, pas ndërhyrjes që bëra vetë në spitalet shqiptare, është që të gjithë pacientët, që të gjithë shtetasit shqiptarë që ka nevoj të kryen kirurgji, t'i bëjnë ato në vëndin mëm dhe jo jashtë shtetit. Bravo, kjo është për të duar trokitur, e? Falem deri. Po jo, mor. Përse, profesore? Jo, mor, si të duar trokasim, dhe një, këtë do me në hapë puna, ku ton t'i të vinë këtu, thot, po ikë në... Ja, profesore, këtu do dalë kundra jush dhe duat i them qytetarve që t'vini pa frikë në spital, se ju dojt t'ju trajtojmë njësojt si kryeministri, na? Qa thë teme? Janë që ose vjenë në njëni që vunga zemra, do i heqës apandesiti si kryeministri? Dje, po them do të trajtojmë me të njëjtim kujdes. Atër, podcastit tim i ka ardhur fundi, dua të falenderoj këta mjek të mrekullueshëm, ishte kënajsi të theresha nga ju. Kënajsia ishte e gjitha jotja. Bashk do të dëgjohemi në podcastin e radhës, ku do kem tëftuar tre hidraulik të cilët po mrekullojnë banjën në shtëpi. Iru dëgjofshim.
Shofrini mbrëma. Miq të procesit, miq të Shizotopit, jemi në një galeri speciale. Dhe sot kemi një politikan, një bujk, një rebel, një baba, një gjithçka. Në galeri sot me ju Erjon Braçe. Vlaj si t'ka mirë, kurse ty që t'lap goja, di qatë bëjt apres ju. Bile gojë. Mbrëma zëma. Mi mbrëma Braçe, mirë se vjenë. Falendrej që këpërën rërë ftesën tonë, jemi gati për t'nizur pa më mërko. Galeri me Braçen! Falë Braçe, dra to. Ndjes, ndjes, ndjes Braçe. Përshëndetje njerë si ke qënë. Atere përshëndetjet, mos më thuaj mua se dermatoza apo bën nami ke gjethet. Dhe ti më thua mua përshëndetje, të të vitë të vetim. Që janë këto që ke sjellë me vete sot, Braçe? Kjo është djersa e gjithë punëtorëve të Divjakës. Kjo është djersa e punëtorëve që kanë bërë një gjë bio. Provoj pak. Meri pak erë. Oh, bio. Me vërtet bio. Oh, po pra po. Oh, provoj. Të janë domate që vinë nga Divjakë. Oh. A bashkë të tre. Zoti Braçe, nga vinë këto produkte, zoti Braçe? Se pëlqeu Kastraveci, mos dojë këshu, është më... Je, yeah, jemi regu, jemi regu, jemi regu. Erësish me që janë produkte bio. Kjo është një domate, që kur i merë e kësaj, dinë e rrë domate. Jo si këto domate që janë sot, që i merë e rrë dhe të skuqet unë nga pesticidi. Zoti Braçe, si ekspert, qëfar i duhet fermerit sot? Sot fermerit i duhet dhe shka. Sot fermerit s'ka asgjë. Rimbursimin e naftës ku e ka? Se ka fare. Kush e siguron për një ungimi? Asi nuk asi. Po tregu për ta shitur, kush e siguron tregu për ta shitur? Asi nuk asi. A e tërë mjëtë një mujë në zhjetë, në dhe vëtë nga pra. Ma, a jeni ju deputete, ju duhet jemi një zhjetë e këtyre gjëra, zë një Braçe. A më falë të rrujë në gjesë, a tërë mendoa si që në parlament, dhe për këtë gjëtë për këtë shumë gjesë, zë një Zoti Braçe, këtu jemi në galeri. Sërish faleminderit që ke pranuar ftesën tonë dhe ti e di si funksionojmë në bazë të disa fotografive, kështu që pa humbur kohë shohim një foto të parë që ka bërë me protestat e tua në rini. Atëherë këtu kemi qenë në një kohë kur shkonim dhe bënim protestat tona. Merrim gomat i vinin flakën. Mbasi digjeshin gomat, ngelen ai telin në fund fare. Atë telin e merrnim me shisin për skat, për der gomat e reja për dal prapë protest për të hedhur Berishën. Një Erjon Pirovan, një Erjon i dashuar me zjarri. Falendur, falendur. Shohim dhe foton e radhës së Erjon, po kjo është një periudhë e situatës sonde rozë. Ti këtu çapo, çaj duke diskutuar me këtë shoqje të tënde. Atëherë, të sjarroj për të gjithë publikun. Tu kam qenë në gjimnaz. Unë këtë vajzën e kam si motër. Madje kaluar motrës. Dhe unë po e ndimoja edhe ditë sepse ka pasur shumë probleme me fizikën dhe po i shpjegoja ligjin e rëndesës, më kupton? Dhe për këtë gjë e ndimova. Madje sot kam një raport aq të mirë, ajo është dëmartuar, por që unë kam raport shumë të mirë. E kam si motor, prap. Ke qenë shumë rebel Braçe në këtë foto, kuptohet qartë, sidoqoftë, eci me galeri me një foto që ka të bëjë pikërisht me fillimet e tua në gjirin e të majtës shqiptare. Patjetër, patjetër. Sa herë shikoj këtë foto, më vjen të djeg mandatin dhe ta hedh. Po ku shkojmë me ato syze, me ato bluzë, me ato xhaketë? Po është turbe fajtja zezë. Sa herë shikoj këtë foto, më vjen që ta përplas tani ta hedh. Të lutem Braçe, vetëm një gjë ti s'duhet bësh për ne, ndjekësit të shumë të djegësh mandatin. Ti je deputet i kështu që kurr nuk do të djegësh mandatin. Kam një tjetër foto që është shumë kuptim plot, e cila është foto e ditës tënde të fundit të punës. Sepse po doja mandatin unë, i bie që do të digja gjithë Divjaka, mos harroj. Minimumi po jo vetëm, gjithë të buqit që ty të duan. Kjo foto tregon fundin tënd si zvendës kryeministër. Ta shohim foton e rallës dhe çfarë mesazhi ke dashur të japësh me këtë foto? Këtu ka qenë në një moment që më merr një nga dhe më thot gem që punojnë atje në Divjak dhe më thot Erjon, urgjent thot, sepse krimbi po bën namin thot tek gjethet e Shalqirit. E kapa karrigen shumë, prare për plasa. Aty u shmund na fare. Brapa dhe gishtin atë ditë, po që u dëmtu a gishtin, po që dhe kjo ka që momenti që unë të pakten unë atë ditë kam. Deputeti i njerëzve dhe i bujshve thjeshtë është Erjon Braçe dhe kjo është pak dhe sak. Kjo është një tjetër foto
për të reguar dhe njerë këtë deputetin e thjeshtë popull. Op! Po ku do në timoj? Pa e di qëfarje e timoj? Po si së të vjenë turmi? Po ku shka dhënë ty atymi? Po ti e... E, di qa e ti, më se zdua dhe se ka njerë. Po si së të vjenë turmi? Po ku mbilet grurin Mars? Je ministrë bujësisme. Jenë të rezimoj. A jenë të rezimoj. Edhe e, bubullima nuk është në fjernë. Êshtë nushja. Turpet! Kë foto ishte një lasë së fakt të rion, duket se ta tharua me këtë foto, re ato. Shlu e ka flokët, no? Qetëso e rion dhe ecim me një foto kuptim plot për ty, ti do nga shpjegosh qëfar do të thot kjo foto. Atyre, okej, okay. Kjo është sera, është të pakën këto 10 vite dhe fundit, unë nuk shkojnë asë një hotel me shtatyje, dhe nuk ka asë një dark luksoza, por unë flenë në serë dhe atë gjitha ushqimet e serës se nuk ka më mirë. Ta që flenë hotel me shtatyje, shkojnë hanë edhe ushqime këshu, përfundojnë pasaj spitaleve se janë ushqime të sop-sop. Kështu që falenderojmë bujësin shqiptare, të pak në ata që janë që kanë gjenu, që punojnë, të i zëmërësysh dhe kanë bërëshë. Deputeti Simoli Yzeqes, Erion, kjo e foto është shumë kuptim plot. Absolut. Është një bust që ty të kanë bërë në Divjak. Atër, kjo është, do mënë, është një vepër e vogël që ma kanë bërë mua të faktë në Divjak, për aj sa kanë bërë, në fakt nuk s'kanë bërë asgjë, është detyra ishtë të bëja. Për aj që duha them, është që kanë frikë nga Saliu se mos e ma vjetë në atën, se Saliu nuk ka qef fare këto lojë revolucion. Erion, jeni modest, po kjo është më se merituar, ma di një bus në i ma për ty duhet bërë në Divjak për atë që ju keni bërë. Zoti Braçe, vazhdojmë në galeri me një nga dashurit e tua, që janë po aq të mëdha sa dhe kjo. Ka ndjer prapë nga ato fotot që isha me atë motrën time. Dashuria jote quhet Partizani. Jemi në futboll. A dhe te Partizani mua më thonë një slogan shumë poshtër. O Eriono. Atëherë sot kam për të thënë diçka të gjithë juve që më bullizoni mua. Mos harroni vetëm një gjë. Dakor? Zoti Braçe, jemi në një galeri speciale, po si që do zakoni, tani të vazhdojmë këtë proces sportiv për futbollin, FSH-n dhe Partizanin. Një do drejtë për të madhin Braçe. Është ora e edicionit informativ. E kuptoj që me gjithë të lajme që kemi marrë së fundmi, thjesht përmendja e fjalës lajme, u shkakton disi alergji, apo jo? Me gjithë ato mos u alarmoni, sepse këtu në Portokalli edhe lajmet kanë doza humori. Me një herë i kaloj fjallën pa humbur kohë kolegut Pellazg Maço. Mirë mbrëma të nderuar teleshikues në këtë edicion informativ qendror këtu në topvizchannel.tv.al. Do të anisim këtë edicion informativ qendror këtu në topchannel.tv.al. Me turizëm, pasi sezoni veror po afronë, Shqipëria parashikon të presë miliona turizëm, turistë të sezon veror, miro, mirë, po ku do flenë. Vazhdoj me një lajmë tjetër dhe kësa ja radhe, do të shkojmë në polici, ku drejtori përgjithshëm i policisë shtetit, në një deklarat për shtypë, është shprehurë se policia e shtetit do të marrë masa imediate për të sekuestruar armët e pambledhura. Mere qik plakun tim telefon. Vazhdojmë këtë edicionë nëse më dëgjonë babi në këto momente, a je di vetë se qëfar duhet të bëjë, por dhe nëse nuk na dëgjonë babi i bëjthirje mamit, që të vërë në djeni babin, vazhdojmë me një lajmë tjetër. Vide në 300.000 euro në një valigje në një qytetari në aeroportin e Stambollit, policia vazhdon kërkimin tek sa punojnësit e aeroportit janë natë për natë në shkuma parti. Pellazg, po? Lutem jepi pak më shumë ritëm, na duhet më shumë ritëm. Ritëm? Ecim, ecim. Okay. Hapet një resort i ri në fjerë dhe jemi të gjithë si staf tëftuar, kështu lajme shpaqim nga hera. Socali Berisha ka dalë në një konferencë për shtyp. A, i thase, e zgjedhjet e kësaj radhe, me i liri na kanë fut në vale, të shëndechëm, apo të sëmur. Ata thanë se nuk të riqen kur. Socali Berisha ka dalë në një konferencë për shtyp. Dhe tani pa humbur kohë, kalojmë në një lajmë të dytë.
Kjo fitore e mësoj qith bota, se me Edin do na rritet roga. Rama rama thërisnin gazetarët, vetëm për para bërtisnin kryetarët, por ai nuk i dëgjoj e unë nis direkt për në Surel. Po më thon se nga Sureli qen ka nis për në Burel. Po. U hap sot si pari festivalit, u hap sot me shfaqen e Gjilanit, në juri antarët ja shumë veta, kryetar është ndriçim xhepa, dhe ky festival do s'jaf më shumë se 6 ditë. Dhe ku bli punë marë komtar, janë vendos të salë të pritë. Të nderuar teleshikues, ky ishte edicion informativ qendror ku tjetër në Top Channel TV.al. Nga unë Pellas Gmaço ju uroj një mbrëmje të qetë dhe miru takofshim. Dihet që nga tresat në komunikim sjellin edhe pasoja, ajsa edhe planet që keni bërë mund të vihen në pikpyetje, sidomos ku përplasen me logjikën e ftohtë të paras, pra në bank. Dhe pikërisht aty ndodhen edhe ata të dy sonte, vëllezrit ndryshe. Mota. Ora ti pa më flet mua apo jo, se s'po të kuptoj asnjë gjë. Ma të hap aty. Po mos ti hap syt. No. Po mi po si do merremi vesh edhe nëse s'të marr vesh kur më flet, po i mbajta syt mbyllur. Më të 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 la pa me të. Dhe do ma bësh peshenj. Na. Ah, mirë, dakor. Po një minutë, një minutë, si do ma bësh peshenj ti? Kur unë s'të dëgjoj, unë i kam sytë mbyllur, si do ma bësh peshenj? Mbyte, do ha, do të kuptoj, do të kuptoj, do ma bësh peshenj, do të kuptoj. Mbyte? Mbyllur sytë. E, dëgjoj, do ma bësh peshenj, që të mos përqafoj muret unë, më kupton, ma bëj me shenj. Me, dëgo, ma të apte, e dhe botat të përbyte. Ore, që shkë mua petë se pa më qëmën që duhet i mbaj sytë mbyllur unë, si kur edhe botat përmbyset, se kuptoj, ku po më qonë? A, surprizë! A, më përqejnë surprizë, a shumë? Më të apëtë? Jo, jo, jo. Botat për bëllë? Botat për mbyllë, unë nuk e apësë. A, do me. Hajtë. Bëjtë, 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 gëjtë. O, o, o. A, to, të go, të go. A, të më tapë, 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 më tapë. Apëtë. Apetë! Më gullungit sa të duash, unë nuk i apsyt si kur botat të përmbyset. Bore vesh pora thuaj. Nuk e kishim lënë kështu, shenjën. Shenjën e kishim lënë dryshe. Pa, përse ajo ishe shenjën, përse së përthe? Po shumë mirë, erdhëm, arritëm, kjo surpriza. Ku jemi këtu, ku jemi këtu? Tu e me në bandë. Jemi në bank! A, po, jemi në bank! Shumë mirë. Po që duham në bank? Ti, ne, ne të dy, ha? Do ma të të dy. A, ja, ja, s'pë ke mua për këta. Qofë se do të grabis është bankën, grabit e vetë, nuk bëju kësu gjëra, që falim të imë që. Opal, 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 opal. Ado, që ka? Nuk do e grabetë. Nuk do e grabisim, po qarë do bëju? Do ma të të pa lek. Do ma im pak lek. Do apim të hu. Do japim shumë lek. Ata dhe la futina. Ata dhe... A, do marim kredit. Do marim kredit. Do marim kredit. Po mje... Po për qana duhet kredia neve? Eta, o... Se ti? Të. Mua dhe më qosh? Ku më ku? A, në Tajland! Do më qosh të Tajland i mua! Më përqen, më përqen, shumë mje, shumë mje. Po qaka? Më ta... Jo, jo, jo. Për shëndetje, zëtëri, me se mund t'ju ndipaj? Ata, me ahtë, këmë ahtë, të të marë, të apëpaj, të marë, të marë, të marë, në të, të. Nuk po ju kuptoj? Për te. Po, për këthej unë. Na jep të, të, të. Na jep lekët, qatë kesh, aty gjitha lekët a jep. Si? Do, do, do. Jo, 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 më falj, jo, jo. Ato, pa. Ha.
Do mante di. A do mai mundi pak lek do japim shumë lek. Do të na fosë çaka, mora vesh, mora vesh për ktheun. Si jeni mirë? Ne kemi ardhur që të marrim kredi. Vllai do marri do japim lek zë, do marr kredi, kupton? Se do iki me pushime në Tajland, kupton? Ju kuptoj, ju kuptoj shumë mirë. Për çfarë shumë aplikoni ju, lutem zotri? Të falenderoj shumë. Shumë, shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Na i dha, hiki, hiki. Të da, të da, të da. Sta i dha? No. Nuk na i dha, me doa se na i dha. Për, ta lek do marë. A, sa lek do marim. Sa të kesh, nuk ka problem. Sa lek të kesh, na jepti, s'ka problem, nuk ka asi problem. Atëherë, zëtëri, për shumë mbi 10.000 euro, ju duhet të dini që duhet lini kolateral. Qa tha tani, ma thoj dhe mua. E të ojnë të lëmarë? Në të pëshumë, që të majë? O të lëtë, pëndo, o të lëtë. O të vëtë, lëmë! Peng? Duhet të lëmë peng? A da! Peng? Po që të lëmë peng neve? Më vjen kejtë zonë, po se su kuptuam, ne s'kemi asgjë për të lëmë peng. Që të lëmë peng neve? Brekët të lëmë peng, s'kemi neve peng. Zotrinjë. Po të kishim peng, zvinim të kërkonim lek, më kuptonë qa pengu të lëmë. Zotrinjë, ju lutëm nuk është nevoja të talënje. Duhet të lini kolateral, një gjë që te i kalon shumën për cilën ju po aplikone. Qa tha tani? Qa tha tani? Se më duke të sikur unë e vriko shumë. Duhet të lëmë, dhe pengu, të kalon të ba. Ajo, nuk u morën vesh, zonjë, nuk u morën vesh. Ne po ikim në Tajlandë, për të bërë plazhë, më kupton? Jo për të njitur malin, më kupton? Nuk do bëjmë hajki, më qa ka, më ja shpikohë... Të, të më tave, bëllë! Si ta qa, përse ta qa, përse ta qa? Tu e ta... Ti the masaj që... Ta lem peng... Po, si kur të lem peng... Po, po, zonjë, a bëhet si kur të lem peng veshin? Si? Jo, jo, një sekundë, se su morën veshë. Jo, vetën. Jo, veshën, po qa? Vetën, vetën, të betitin, vetën, të vetën. Veshkën, veshkën, veshkën. Zonjë, a bëhet si kur të lëmë pengë veshkën? Po jo, mori zotëri, se këtu ne marim vetëm gjyra me vlerë. Qa tha tani? A, të hatë. Qa ka? Do. Dë gjokë këtu, zonjë më dë gjokë këtu. Ta, nuk të përqenë të e vete ime. Së përqenë të veshka. Pa ta të hapë dema, dema. Dema tema ta. Ta hapë dema ta vetu. Ja përkthejon, ja përkthejon. Vlaj im thot që zemra e ati është për ty. A i vdes për ty. Zotri. Zotri, ju lutëm mos u tallni. Këtu ne marim gjëra me vlerë, thash. Të pëthenë. Po që ka pra? Po dema, ta t'jave, dema, ta ma t'ku. Ja, dakor, t'ja përkthejo. Po qëfar të t'japi, moj, po të do, moj, të do, do t'japi zemrën, zemra e ti është për ty, të do, moj, të do, po të gjo mua, që ka, ja fash. Ta taj dorë. Pse ma qanë gojën? Për te ta, ma. Po e përkthej ta man, pra, që ti fe, ma më të dojë. No, e to e futi ta o pedë. Të nuk ja them, morevesh, më vjen turp mua. Unë nuk bëjkë shumë apetesh me njërzit e uaj. Të ma ote tu, e ta. A, dere, këte e kuptova, këte ja përkëthej unë të shi. Vlajnë thot që ja hoqë truri, po të lutëm pranoje, është njëri i mirë, është vlajim. Zotrin, po të domë, i të do, të do. Zotrin, ju lutëm. Të do, sepse do ikim në Tajlandë. Ju lutëm, keni qësore që talëni me mua. Ju lutëm, dili jashtë. Jashtë. Edhe këtë ma the, e pa tere mirë univesh bashkë, qofë se nuk duhe një me njëri tjetin, po unë që kam qëri në mes, pëse duhet ju shpjegoj juve, si të duash, s'ka si problem. Neve për vajnë do gjem një vajs tjetër, ti si të duash. Zotrin, ju lutem jashtë. Me më nga fajnë, më nga fajnë, më nga fajnë, më nga fajnë. Mirë brëma nga unë Ylvi Konjak Pi këtu në të Pangopërit. I lutem regjisë, ule pak volumin e mikrofonit se kam grën një konserve dhe ma bëm barku. E ma bëm barku.
Edhe mos lem ne namë si qimpeka me metën e tje. Mirë mbrëma, kam mëftuar zotin e meta. Ane. Dhe zotin Berisha. Jo, doja të thoj. Ore, që ndodhi me juve? Që ndodhi? Ndodhi ajo që pritej dhe e kam theksur. Qyde, po. Arritë fitore në matë madhe. Matë madhe një sëri. O, regjia, po pse s'më thato që kam fituar këta? Mos ta bëni me emisionin fare dhe... Qa fituar? Që ti e i rjedhër s'diskutohet. Por ne fituem. Para, brapa, majtas, djathas... Kemi ngejt në semafor. Jo, po, himni portokallis. Qa fituar? Mos mi përmena të portokallis që bajt për qeshur atë faraonin e Shqipërisë të vinë ramën. Dëgjoje, val, dëgjoje doktorin, sa e nuk flet kot, ne, fituam! O, regjia, ose unë kam ikur, ose, më falë, po, ju keni fituar, në fakt, edhe në Zvicër kishit fituar, ti dhe kjo, po që fituat, ju humbët edhe ato që kishit, që fituat, sa fituat? Ne fituam, ta themuzet, jo vetëm në fushën e arzit, ne fituam fushimar, në fushë kavaj. Në fushë, në s'la fushë pa fitue? Në, valvat, në fushë peqin, fushë ullqin, në fushë kardhic. A vashë se në e bëtë fushë me lune, ku fituat juve? Mos u bëj dhe ti si Rama dhe lere doktorin baroj, se ajo ishte dita me madhe dhe gjithë arte Shqipëris. Shiko! Gjithë arte Shqipëris u bë, nga, u bë, ma vi! Dhe e di qërë do të thotë, ma vi! Ma vi është sepse ty nuk të ka raur ndo njerë dhe nuk e di kur bëhet ma vi, sepse aji e raur gjithë Shqiprinë dhe u bëhet ma vi! Të ka raur ndo njerë dhe? Jo, në atë kohë ka qenë i zënë Berisha me të tjerët. Shko, jo se s'kisha raur t'ju, bolla. Se s'është e problemi mbath. Po t'ja tere kuptoje në atë kohë, më kuptonë, se ishe me ashtë. Edhe qërë, po, Edhe vinërëme, manipuloj narkotrafikati me i madhë të gjithë këtë popullë. E manipuloj si për erë dhe për eftoj sjedhjet i fitoj me të futur. Ore, pritë, më falë, i lutëm, ore gjithë, se shmë vjerë një erë si qofte, qofte, s'ka një. Po i lutëm, i lutëm, po ju i humbët sjedhjet në fushën tuaj, ju doli ndeshja dysh. Kujtova, regjia më mbaj pak në korend me ndeshjen e darkër, se e kam vënë atë ndeshjen dyshe dhe kupton veti. Hajtë. Më thoni, më zoti meta. Doli ndeshja dyshe, sepse vari, ishte vari... Kujtja vari, qa vari shëtë? Ore, a jemi mirë, apo qa po themi? O, regjia, a jemi mirë në? Ne fituam dhe umbje dhe kjo është fitore madhe, edhe po ta them dhe njerë dhe pëzdua ta përsëris disa herë, të edhi shumë mirë. Unë kam qenë ke dentisti, prandaj dhe nuk kam folur për këtë periudë dhe u e kam thënë dhe në Facebook e kam shkruar shumë më përpara që këto zgjedhje do të vjedheshin dhe për këtë kam dëshmimtar njëri unë tim dhe këta thonë këta, kush është njëri u im? Mona! Mona ime! I kisha thënë Monës. Madje mund të marrë dhe në cilular të verifikoj, ma je pak se më ka bërë blok mua. Po, nu. Faleminderit. Alo, Ligja jam, dashuri, fiksim, si e? O va dit lullet? E kuptova. Dhe gjo, a isha dëshmimtar që kjo do t'i vitë të zgjedhjet, a thash? A thash, po pra, thash? E pas kam byllur, po u shente macen, po flisja kotë. A, mua, bërra. E kuptova, folë ti, doktor. Shiko. Je contrat de la Chine, merci de cœur. Ici, chadeur, qu'est-ce qu'on soit de la Josubi, très heureux. Mas que su... Mon frère, ça me doit savoir. Rama Banemir, tu es au vétem te iki. Sepse au vétem tu humbi, para y humbi thell. Humbi shumë thell dhe lu dhe shqiptarme, që në 14 maj që të vitë dali protest,
dhe protestë. O, Berisha, po që thua 14 më, u bënë zgjedhjet, hikën, o, kjo ka ikur fare. Ore, basha, mos pa përmendë. Se kam pitë të dobër për dhe për zemra pra te. I kam ramë qafë kotë, sepse ju është viktime e të vinë mafjes, e këti maskaraj, që atë që i ka për lurëzimi sa ka basi, se ka që 17 maj për protesta, lurëzimi ti dha valju me vuri gjumë dhe aty ja futi. Po, ma val, mund të em diqka se në qovë se Lulli t'ja futi, mua ma futi dy fish, Lulli t'i dha valium, mua m'da vjagër. Ore, gjithë. Prandaj, të shikoja para zgjedhjeve kështu si të ngrehur mund ty, ha? Pa, prandaj. S'po të marim vesh dhe ti bëu pak më i qartë të lutem, qarë ke pirë, qarë ke ngrënë. Ne i fituam, por ne jemi quna pazari, jemi njërës të qetë, se që shtonë në skrapar, dede. Ne jemi dede, njërës të sinqert. Na i marin gjithmonë kështu, ne nuk dim ku kemi... Ku ne nuk dim ku kemi lekët, jo më të dim ku janë votat. Për këtë jemi munduar gjithë këto. Ora se kjo publik gjithmonë a duar të rëket ku përmendet emri jonë, po për vota na japin, si ka mundësi. Ore, më falë, e, se për lekët që fole, atë duan të dinë shqiptarët, ku i keni futur lekët, ti dhe kjo? Kontrollëm një! Unë më vjen keqë, unë s'kam asnjë lekë, unë jetoj me pensionin e Berishës. Ore, që bëtë shumë, me pensionin e Berishës, sot. Unë kam parë t'i shka gjatë zgjedhjeve që, për shëmbullë, se i kam edhe këtu, këta të pësësë e mbanin me pizza gjithë pësën e tjeti. Juve dhe qaj mbajtët juve? Neve mendoj qikë, raki, skrapari, që ne kishtë bërë vetë fshati atje ku i morëm, sepse këta vodhën lek të popullit dhe i mbanin komisionirët me pizza. Aba jo, e mthevi dyjerë kjo që parë iku u këput. O doktor, të dutëm. O, doktor! Sepse Partia Demokratike është një nga... Ullë, një sekundë. Pra, për të gjithë yve, sotë, kjo ishte të pangopërit, këta kanë fituar... Ja, avash, një sekundë. Këta kanë fituar edhe neve, po hajmë dhe një gjë, regjia, ato qoftet. Ka mundësat të mira, tu... Ja, maj, i qoftet... Falem dit... Ja, kemi edhe të jatë... Rokin e kemi... Ja, ku kemi edhe nga një... Ja, shiko të pi ujë. Unë pi ujë, jërë, shka, unë kam ujë tim. E ke ujë tim? E po gëzuar, përfitore në duhet, që të temi, gëzuar. Nukon nuk e dini se keni marrë vesh lajmin e madhë, por bukra e mretit, u zjodhë antare, këshillit bashkjak dhe son të ka hapur për ertë parë zyrën e saj. Duke i uruar fitore, fëtoj me njerë në skenë, Bukrën dhe Dimon. E kom nes lajfin, në shafi gjithë dy njoj, a këto që jom zyrë time. U që që hyni rabia, ha? Ha, rabie, a jetu në pa lajf, ha? Ha, në nëzdez, o të të plaston fi prej notë që kom fitu, ha? Se thes dhe fitoj, më është ligat, që ku jom të shikto ka zyrë a imi, a bo me zyrë private, ma bo një mreti. Që, kom... Kom, e në shëbëtorin tim privat, sekretarin tim privat, që e ku e kom atje, është më zyrë më vetaj, është paradhom quet, o katonare, po katonare, ku mërë veshtiri, paradhom, është sekretari, mësë një e mund. Ujtë mi qëra, ha, hiku sa ojë në qie, doli prej flajsi. A dalëshin të onë. Për notit të hy prapun, ka për tyja, ka për tyja, që hy një prap, ha, sekretaro! Ma boj kafe! Sheve sekretari si mbo kafe, plas prej notit, to tomë, se jo të dalë tomë, si prej notit, në një zizë. Qakare! Qakafit kam bë? Aha. Si, rrishë qeri gjysore lartë. Shëm bukur, ma sile në ishi qerë, o sekretaro, në ishi qerë tjetër. Me sekretar privat.
Shumë bukur. Shumë bukur. Ma sill edhe një shishe ujë. A në në zezë, me sekretar privat bukra, më zërë privat, e të morë që të ligë. A në i biskot. Hikër a bje, hikë të alë qinë tomë, të të plasë prej notit aty, në në zezë. Ha, shumë bukër. Leja se kosës dhe i hajë, se e bona prej notë rabijës. A në në zezë. O sekretara. Që do? Jom këshiltare. Bashkia. Po pra, e di, po unë që do këtu me ty, se më ke përgjysmu, dhe rogë më ke përgjysmu. Që e? Që thire? Jo, jam sek... Po pëse? Jam sek, sekretar jo. Sekretar pra je? Po, sekretar jo. Apo jam i seksi, sekretar pra je? Po pra. Sekretar jem këtu, s'ke asi pun që me bo, s'jeshke për paradhoma, ty me prit poplin kur t'vin qenë halet me mu. Shko atje të shine prit poplin, hec. Po thumë njerë. Po ti janë ta e këshinë, pa shka një votë ke atje. Shimë me zyrë. Pasaj, socialistët i morën gjithë antarët e këshinë, pa shka ajo votë ajote s'ka vlerë fare. Që do të kjo, se morë vesh fara kërë fëllë këtë. Edhe që njësës më duen mu, mësë flitë mu pa lidhje. Shka atje ka zyra jote, atje paradhom, e prit poplin këtu. Hes, le të hy popli, le të hy popli. Po që popli, që popli, ku ka popli? Gje poplin ku dush, morë vesh të jam, gje poplin këtu të vishaj halet sash. Gje poplin. Në i zëtë i morë. Ha? Zonja antare këshillit Baskia ka ardhur një zo... Zoragji? Jo. Që që zoragjit mështu fëtë të mrejnë? Ka një zo, i zotri, edhe do të takohet me juve. Zotrin po, urdrosi poplit, mund të hynjë brenda. Jo po, nuk i vjen shumë zorë, thot, se s'ka taku asë njerë antare këshillit Baskia, thot. U që që? Po, edhe a i ka votuar vetëm për ty, se i mendojnë që ti i epi... Ashtu jam, fix. Jo, po dhosha, jepi kërisht ajo që duhet dhe ti je ku... Qau, mërë? Jo... Po, je të rjedhi, lafi, po, hafë! Je kuptimi i Këshillit Baskiak, ti je kuptimi i Këshillit Baskiak, tha. U, qyqe sa bukur, pas ka fol kjo popli për mu, qyqe moshet ligat... Po ka i halt madh. Po që halli ka fol? Tha do 500 euro, tha se ashtu e ka halt atë gabi buka 500 euro. O që i që redhima, pa ne kina dhonë, lek poplit, këtë më këtë zërëgjive, s'pa i ep kam ti që ka fol ka që bukur për mu, që 500 euro shin këti, ku i kam fut, ha që ku që e ka, ja, jepja 500 euro shin, or nani, ashtu dhe, hesto, prit, hesto, a ne 200 euro bakshish se ka fol shumë bukur për mu. Dhima! Si ishte e fjellia fonit, si ka thonë për mu? Bukra, është kuptimi i Këshillit Baskiak. A në 100 euro se i merito papli. Po ta këse bërë një mi. Qa që një mi? U të da qënë papë, sa të da një mi u papë tu. U azima! Një mi. Hajtëq, unë të kam dru rogën, du qëke si thunë një mi. Jojo. E një 500 të shi. Jo, tha aji populli, tha, një mi falenderime për bukërën që më dha ato leka, tha. O, që zëti matë. Po, po. O, të dalqin tomë, sa që në në futë të tartakutin. Mëllë të shizërë, mëllë dhe në skemi se u lodhëm të prit poplin këto. Mëllë, hajë, dhima. Urdo. Shko në përësit qik dreken. Po, po, ka, e kam përësit. Ha. Pesk, me fjallë, pesk në zgarë edhe ca kru qik se ke i kë. Edhe krudo. Ua të dajt peshku mu balë t'u shalë, mërë vesheja. Pa qa peshku thure, peshka i në katunajë të shi. Shkoja t'u ke menza për esit qik mu groshë t'u. Aja dy qep njoma. I qik gjiz me t'lynë t'u, me t'lynë fshati. A t'u e t'me t'masilë mu qik t'u një dy kokra vez. Hac, shkoja t'je, e në gjok t'u t'je, e. Mësi thuje t'u një që i kom për bukërën, thuje që gjaj e ke për vetës në fliqe. Morim veshët të mësë një. Në ka shku nepsë, time sirop. Në duke se e do dhe i ka... Dhima! Jop! Në duke... Për këtë më habet pësë i mretin! Jo, dhe duke se do i ka daif! Do i ka daif? Ka daif, po, dy copë! A, një për mu, një... Ja!
për mua të dyja, se më ka rashë qeri të umor me poplin gjithë ditën, zotë i më lëtë shumë. Dekor. Gjë që historia na ka dëshmuar vazhdimisht është se si edhe dashuritë më të zjarta, më pasionante, jo gjithmonë ka një fund të lumtur. Megjithatë, akoma më e trishtë se sa të humbasësh një lidhje dashurie, është që së bashku me të humbasësh shpresën për të rigjetur lumturinë. Ai ka zgjedhur bëj pikërisht këtë të fundit, të kërkojë me ngulm oportunitete të reja në lidhje me dashurinë. Burri single. Nuk e prisja ti ishe kaq. Seksi! E di, faleminderit. Por jam edhe shumë modest. Edhe unë shumë modeste jam. Normal se nuk e kaq seksi sa unë. Por s'ka problem se unë shikoj njeriun, nuk shikoj pamjen e jashtme. Me ç'a merreshe? Tani po kërkoj 6 burra. 6 burra? Po. Ua! Po ti po gjete 6 burra, më thuaj edhe mua. Se kam i shokun tim, po ndërton në teren s'ka murator. Po, nuk i dua të gjithë për vete. Një e dua për vete, 5 i dua për motrat e mija. A, po kush me e mirë, ti apo motrat? Normal që unë. E po na fol pak për vete në atëhere, që të pëlqen? Mua më pëlqen të prezentoj një emision sportiv, sepse më pëlqen aktiviteti fizik. Vërtet, edhe mua më pëlqen shumë aktiviteti fizik. Qfar sportit pëlqen? Shahu. Shahu, po ku lëvizja ju në shahu? S'lëvizun? Po lëvizin ushtarët, oficerët, kuajt, tak-tak, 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 tak-tak. Pas ke karakter ushtaraku, unë vdes për meshkujt me taban. Unë i kam të dyja, kam edhe taban, jam edhe dy staban. Aman, se më kanë lodhur këto meshkujt e sot, më janë për më kejse femrat, burri duhet pak jegër. Normal, me duhet jegër si unë. Edhe pak popullar. Ti kaj serios vishesh gjithmon? Jo me, sot rastisa që u vesha këshu, se zakonisht rri me kostum popullar dhe me qeleshe. Po, qa emisionit pëlqen të ty? Procesi sportiv. Ti e ndjek futbolin? Ata s'kan takat, ndjek njëri tjetër, një më t'i ndjek edhe unë. Pasaj... A, shifën 22 bura që zihen për i top aty? Po jepi një top se cilit të knaqen gjithë. Kuptoj, kuptoj. Po basketbolit, pëlqen ke luajtur në njërë basketbol? Po ha! Si duke ty? Ta japën për shtypen që kam luajtur basketbol? Po, more! Po! Sigurisht që po! Ke luajtur, po basketbol edhe... Të zgjat! Nuk po duke mi gjatë unë të? Dë gjatë të divajzë! Unë kam luajtur basketbol, hodha trup aqë sa doja unë, edhe pastaj e lash! Po pse le mu aman? Po nuk po e përbaloja dot me, po dilte trupi jash kontrolit, nuk më bënim më robat! Më falë që të pys, po... Sa i gjatëja? Sa i gjatëja munë? Duket që nuk e paske shumë ide në për masave ti. Jam plot 1.55. Jo po 2.5. Jo po 3 paj qerek. Edhe këj basketbolin nuk është se më pëlqen shumë e këto 1 pik, 2 pik, 3 pik. Jepo 100 pik aty. Nese, nese, pak rëndësika që asë sporti pëlqen. Rëndësika që unë të gjej këto 6 burrat që po kërkoj. Tia, ke vlezër, i martoj me motrat e mija. Unë mirë vlezër që s'kam, po edhe 5 shok që kisha, mi mori ish grua e kur undam. Si ti mori? Me letra, mëj, me gjyqë. I takonte gjysma pasuris, mori dhe gjysma në shokve. Paska që në shajiste e mirë gruaja. Pse? Po ti pasa ngrën gjithë ushtarët. Ska problem se dhe i zëvëndsoj ushtarët me shok të rinjë. E po kujdes se po të kthehet edhe po ti hadhe njëherë ushtarët. Miru pafshem. Si miru pafshem, na, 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 na. Nuk do takohemi prapë dhe? Ne të dy do takohemi kur ti të mësosh të luash shah, të mbledhësh dhe këtë ushtrinë tënde të re,
Sepse kundërshtarët ty nuk të ha vetëm ushtarët, po dhe mbretëreshën. Wow. Miqtë dashur, kjo ishte Portokallia për sot. Faleminderit shumë për duart trokitje, të buzëqeshjet tuaja. Shpresoj shumë që t'jeni kënaqur sot me ne. Ndërkohë që trupa e Portokallis na bashkan ngjitet në skem për të kënduar himnin, së bashku do të ritakohemi të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mirëpafshim. Natë mirë. Natën.